Mirëmbrëma, nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion, siç e keni ndjekur nga pothuajse të gjithë transmetimet në kanalet televizive të lajmeve, në ABC News dhe në kanalet e tjera televizive, sot mbasdite rreth orës 4. Rreth orës 4 mbasdite, 2 autobuz me studentë të Universitetit Elbasanit, Elbasanit, që ishin duke udhëtuar në segmentin midis Himarës dhe Dhërmiut. Ishin 2 autobuz, njëri prej tyre u shkëput nga rruga për të rënë në një humnerë rreth 70 deri 100 metra të thellë. Një autobuz me rreth 50 veta, numre dhe konfirmimet janë gjithmonë të vështira në këto momente, sepse pavarësisht se kanë kaluar disa orë, momentet e para janë të vështira për tu sqaruar. Mbas humbjes pra të ekuilibrit të rënies në humnerë, forcat që kanë mbritur atje në vendngjarje, menjëherë mbas tyre ka qenë një autobuz tjetër, në autobuzin e parë kanë qenë kryesisht ose ndoshta vetëm femra, autobuzi tjetër kishte meshkujt e studentëve pra të Universitetit Elbasanit. Më pas forcat që kanë mbritur atje kanë arritur të shpëtojnë një numër të studentëve pothuajse të gjithë të plagosur, pothuajse asnjëri prej tyre nuk është në gjendje normale, ndërkohë që kanë nxjerr kufomat e 10 studentëve që kishin humbur jetën në aksidentin tragjik. Me kalimin e orëve, trupat u dërguan në spitalin e Himarës, me kalimin e kohës, numri shkoi në 12 dhe pak minuta përpara se ne nisnim emisionin dhe një vajzë tjetër humbi jetën, ndroi jetë në spitalin ushtarak të Tiranës, duke çuar numrin e viktimave në 13, një nga aktet më tragjike të viteve të fundit. Bëhet fjalë për studentë cilët ishin në një praktikë mësimore në drejtim të jugut. Ka pasur shumë informacion në vijim të këtij emisionin, edhe do të dëgjojmë, do të flasim me disa nga personat më përgjegjës që janë nisur direkt në vend me një seri të madhe informacionesh për atë që po ndodh. Ka një zëdhënësi e drejtorisë policisë ka, kalojmë menjëherë në lidhje drejt për drejt me drejtorinë e policisë. Informacioneve të publikuara lidhur me aksidentin e rënd ndodhur gjatë ditës së sotme në aksin Vlorë-Himar, ju bëjmë dije se aktualisht po kurohen në spitalin ushtarak shtetaset Kaltra Pollozhani, Alma Deda, Eranda Bato, Antoneta Taçe, Doriana Kumria, Anisa Çobaj, Shegushe Haga, Elsa Shtylla, Ifsiana Karriqi, Mirësie Biba, si dhe Besiana Dani, e cila ka mbritur nga Vlora. Ka humbur jetën në spitalin ushtarak Eranda Baloshi, ndërkohë që në këtë spital 3 shtetase janë akoma të pa identifikuara. Po kurohen në spitalin e Vlorës shtetaset Dorina Stafa, Enkela Daja, Tiziana Hysa, Juliana Kuqi, Ergita Opingari, Adjola Musaka, Liri Hasa, Besiana Gjeneti, Adisa Qela, Anisa Hysa. Nga ky spital sapo janë dërguar drejt spitalit ushtarak të Tiranës shtetaset Griselda Zeneli dhe Blerina Çereni, të cilat janë nisur për një mjekim akoma më të specializuar. Në Himar, në gjendje të mirë shëndetësore, gjendet shtetësja Arta Ballabani. Për çdo informacion të mëtejshëm lidhur me këtë ngjarje të rëndë, do ju informojmë në vijimësi. Faleminderit. Pra ishte komunikimi drejtorisë policisë që bënte me dije emrat e të plagosurve dhe tjertë, si kurse thash, autobuzi me targat e Elbasanit 2274, me drejtues shtetësin Plum Qela 55 vjeç, me cilin po udhëtoni studentët, ka humbur drejtimin. Lajmi është dhënë sot aktualisht nga pothuajse të gjitha mediat botërore, duke nisur që nga CNN-i, BBC-a, Fox News, ABC News, dhe pothuajse pjesa më e madhe e mediave të mëdha të informacionit botërore. Në panelin e sotëm, sikur se thash, janë persona që kanë pasur lidhje direkte apo indirekte me ngjarjen, duke nisur nga Juli Xhokaxhi, e cila ndodhej në tavolinën e ABC Newsit në momentin që mbërriti lajmi. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Për të vazhduar më pas me zotin Ilia Nasi, drejtori Drejtorisë Sigurisë Publike. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zotin Nasi. Zoti Bardh Spahia, zëvendës ministër i Shëndetësisë, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zoti Spahia. Për të vazhduar më pas me zotin Krenar Ahmetaj, shefi njësisë për sigurinë, për kontrollin e autostradave dhe rrugëve interurbane. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Zoti Ahmetaj,
si dhe dy gazetarë, redaktori i gazetës Panorama, zoti Robert Rakiplari, mirëmbrëmje sekretari, zoti Rakiplari. Faleminderit që një ditë të ngarkuar keni gjetur kohë për të qenë këtu, si dhe redaktori i lajmeve të televizionit Klan, zoti Fatos Hakorja. Mirëmbrëmje sekretari, zoti Hakorja. Zoti Nasi, çfarë ka ndodhur realisht? Ka pasur një bum informacioni, po njëkohësisht duket si ka një vakum. Në çfarë segmenti po udhtonin, në që drejtim po udhtonin autobuzët dhe ishin në një ekspedit mësimore apo ishin në një udhtim dyditor fundjave, si quhet? Atëre, ashtu që e theksua dhe ju në fillim të qeljes së emisionit, por dhe në komunikimin e vazhdueshëm që është bërë nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit me zënësën e saj me të gjitha mediat, rreth orës 16:15 minuta, jemi vënë dieni për ndodhjen e një ngjarje tepër të rëndë në aksin rrugor Dhërmi-Himarë. Rënien e një mjeti, një Dhërmi-Himarë, nga Dhërmiu në drejtim të Himarës. Por në drejtim të Himarës. Në vendin e quajtur Qafa e Vishës. Me marrjen e informacionit, u nisën me njëherë forcat e Drejtorisë Policisë Qarkut Vlorë, njësia e Policisë Rrugore Vlorë dhe forcat e posaçme të Qarkut Vlorës për të verifikuar informacionin dhe njëkohësisht për të dhënë ndihmën e parë të menjëhershme. U vunë nga gatishmëri të gjitha mjetet që kishin të bërin helikopteret që disponon Ministria e Brendshme dhe forcat Renea dhe ato për të vajtur në ndihmë për çfarë kishte ndodhur përpara se të shkojmë tek. Atëherë me të shkuar në vendin e ngjarjes, forcat e policisë që kanë vajtur kanë verifikuar dhe fatkeqësisht aksidenti, informacioni i marrë ishte i saktë dhe kishte rënë një autobus në një humnerë në qafën e Vishës në një lartësi 60 deri në 70 metra dhe si pasojë dhe pasojat tragjike të saj janë të mëparshme që janë bërë tani më të ditura. Në këtë situatë që u krijua në drejtimin direkt të Ministrisë të Brendshëm u krijua një grup i posaçëm për menaxhimin e situatës. Çfarë ndodhur pastaj për organizimin? Atëre, bëhet verifikimi i parë që autobuzi ka rënë në vendin që unë e përmenda te Qafa e Vishës me studentë Universitetit Aleksandër Xhuvani, të cilët shkonin për ekspedit në Sarandë. Ishin nisur sot? Ishin dy autobuz, ishin nisur sot nga Himara, nga një agjensi lëvizjes autobuzave, nga Elbasani, në drejtim të Sarandës. Dhe në aksin rrugor Dhërmi-Himarë, në vendin e quajtur Qafa e Vishës, ka ndodhur aksidenti. Unë mund të them paraprakisht që forcat që kanë vajtur dhe specialistët që kanë vajtur kanë bërë verifikimin në vend, rezulton që tabelizimi ose sinjalistika rrugore është e kompletuar. Dhe njëkohësisht, asfalti ka qenë një gjendje shumë të mirë, i palagur dhe nuk ka pat asnjë lloj mbeturinë ose hedhurinë që mund të sillte pasojën, do të ishte shkaktuar jashtëm të sjell pasojën. Personat që u gjetën ishin të gjithë plagosur dhe të atje në kohën që kanë vajtë forcat e policisë është për të mundur fakti që jo vetëm udhëtarët që kalonin rastësisht, por qytetarët e Himarës kanë qenë të gjithë atje duke dhënë ndihmën dhe policia ka vajtë në vazhdimsi të gjitha se ndihmën. Pra qytetarët kanë mbritur të parët. Udhëtarët që kalonin atë rrugë dhe qytetarët e qytetit të Himarës kanë qenë të parët që kanë vajtur dhe kanë dhënë ndihmën e parë. Kishin zbritur deri poshtë. Kishin zbritur deri poshtë dhe kishin filluar nxjerrjen e njerëzve dhe përcjelljen e njerëzve edhe për në spitalin e Himarës. Çfarë kapacitetesh ka spitali i Himarës, zoti Spahia? Spitali i Himarës në fakt ka një qendër kryesisht pashtaritare, qendër e cila ofron shërbim me mjek të familjes. Bëhet fjalë për një qendër me 3 mjek dhe 6 infermier. Kuptohet nuk ka kapacitetet për përballuar një situatë të tillë. Por njëkohësisht duhet të theksoj faktin që menjëherë janë informuar Spitali i Vlorës dhe Spitali i Sarandës, të cilët kanë marrë urgjentisht masa për të dërguar autoambulancat. Nga konstatimi i parë, sa persona janë gjetur të vdekur? Është vërtet lajmi që 10 vete janë nxjerrë të vdekur nga autobusi? Me sa duket, pasi ne lajmet e parë na vinin gojarisht nga personat të cilët po merrenin me nxjerrjen e të aksidentuarve dhe që në momentet e para kuptu që kishim të bënim me një aksident tragjik me përmasa shumë të mëdha. Që në momentet e para shifra vërtite e rreth numrit 10, kështu që kanë qenë mjaft të sakta që në fillim. 13 veta kanë ndruar jetë ndërkohë, sa prej tyre janë në gjendje të rëndë? Unë mund të them që të paktën 2 nga vajzat që janë në spitalin ushtarak janë në gjendje mjaft të rëndë.
dy të tjera janë gjendje shumë të rëndë. Janë në gjendje mjaft të rëndë. Sa janë gjendje kritike për jetën? Të dyja janë në gjendje kritike për jetën, gjendja të tjerave paraqitet e rëndë, por me probabilitet shumë të madh për të zgjidhur pozitivisht për ta. Kurse për dy nga vajzat janë jashtë rrezikut për jetën apo janë? Nuk mund të thuhet, pasi është shumë shpejt, por gjithsesi probabiliteti është shumë i lartë që të zgjidhet në pozitive. Dy vajza tjera veç 13. Ndërkohë që për dy janë mjaft e diskutuar, është gjendje e rëndë. Ndihmën e parë kanë marrë në spitalin e Himarës apo janë transportuar direkt? Jo, kryesisht janë transportuar direkt. Personat në gjendje të rëndë janë transportuar direkt sapo kanë arritur autoambulancat në vend. Janë transportuar dhe me helikopter? Drejt spitalit Vlorës dhe me helikopter. Helikopter është bërë transporti i 2 pacientëve të para, të cilat është menduar se janë edhe në gjendje më të rëndë. Aktualisht pjesa më e madhe e të dëmtuarve ndodhen në spitalin e Vlorës? Jo, pjesa më e madhe ndodhet në spitalin ushtarak. Në spitalin ushtarak? Sigurisht. Janë transferuar drejt spitalit ushtarak? Absolutisht me helikopter. Sa veta ishin gjendje që mund të dilnin nga spitali mbas një trajtimi? Apo askush të gjithë? Asnjë, për momentin aktualisht asnjë. Pra nga të gjithë personat që kanë qenë në autobus, të gjithë janë detyruar, përveç atyre që kanë ndruar jetë, të jenë në regjim shtrati. Në regjim shtrati, sigurisht. Pra s'ka asnjë që mund të ketë shpëtuar. Absolutisht, përveç njërës nga goca që gjendet në Himar, e përmendi edhe zëdhënësia e Ministrisë së Brendshme, ajo është në gjendje mjaft mirë, nuk paraqet asnjë problem. Është një vajzë e cila ka dhënë një deklaratë, mos gaboj unë, për çka ndodhur, ne jemi duke downloaduar nga momenti në moment do t'ju e transmetojmë. Eksakt. Përsa i përket të tjerave nuk janë në gjendje që mund të lënë spitali. E kemi gjendje. Një minutë, është një deklaratë e vetmes vajzë që është në gjendje për të folur, ka qenë shumë e tronditur, ka thënë sot para ditës duhet një regjistrim, sot para pak mas ditës, mas ngjarjes, është filmim me celular, duke di cilësinë. Ju lutem, ma fusni pak të material. Po. Mira, po që ka ku plasinat? Si paraqitet gjeni dhe po? Kjo është gjeni mirë. Po. Mos më ledis. Mos praktis. Bani mëndë vajza sa keni qënë? Po, mbanë mënë se që ka ndodhur? Po, i dojmë bëjmë. Sa vetar ishi? Nuk e di saksisht se në E frikin? do shta këtë 30, mos pashtu. Devijoj autobuzin a rruga, apo... Ishte faj shoferit, se iku me shpejt. Ishte faj shoferit? Po, ishe këtej. Ju e nga jeni në Elbasanit? Po, nga Ishte faj shoferit, iku me të shpejt. Po? Është e vërtet që ka qenë pak shpejt, shoferi, po ka pas një arsye sepse ka dhe një deklarat tjetër të një vajze tjetër të mbijetuar, deklarat e dhënë për grupin e timor, për prokurorin që po heton mbi çështjen, që ka thënë që shoferi i autobuzit, pra kjo është një informacioni sapo marr, shoferi i autobuzit ka bërditur disa herë që është pa frena. Si ka bërditur gjithë? Ka bërditur shoferi që nuk po mbajnë frenat. Pra si ka funksionuar sistemi i frenimit. Çka i shkon, pra kjo deklarat përputhet paksa edhe me një deklarat të dhënë po prap nga policia, ku thuhet që autobuzi është përplasur 2 herë në faqen anësore të malit, pra për të përfunduar më pas në anën tjetër. Pra kjo është një version i policisë. Pra 2 herë është përplasur në krahun e shkëmbit dhe më pas ka përfunduar në humnerë, ku është përplasur me fillimisht me... Ka qenë në zbritje? Ka qenë në zbritje, është një dishez e lehtë, nuk është një dishez e madhe. Dishez e lehtë apo është disheza më e jetë? Kemi një deponim. Po. Kemi deponim të qytetarëve që kanë qenë dhe të studentëve, cilat këto janë element të grupit e timor. Po, dhe që sot nuk sqarohen. Dhe nuk janë përcaktuese, po para prake për opinionin që për momentin shoferi ka ecur diku te marshi 2 me automjetin, ka dashur diçka të zbrezi në makinë dhe nuk ka mundur më të kryej manovrime të mëvonshme. Shkaku mund të jenë dhe përdorimi i tepërt i frenave dhe nxeja e tambureve, e ferrotave, që janë këto element teknik, të paktën siç i shpjegojnë specialistët përkatës për këtë punë. Megjithatë këto përfundimet do të jenë te grupi tetimor i cili do të vendosë konkluzonet. Këto janë deponime në vazhdim të zotërisë që janë thënë, janë marrë në vendin e gjashtë nga grupi nga specialistët përkatës që po merrin. Pra mund të, në fakt drejtori i përgjithshëm i policisë tha në ABC News
që hodhi dhe hipotezën që mund këtë qenë një atak në zemër i shoferit. Në përbërje të grupit hetimor janë ekspert mjekësisë ligjore nga Instituti Mjekësisë Ligjore të Tiranës, janë bashkë me ekspert. Shoferi ka ndruar jetë, po ashtu, është midis 13 viktimave. Me gjithë viktimet e tjera është. Ka në përbërje të grupit hetimor ekspert të mjekësisë ligjore, të Institutit Mjekësisë Ligjore të Tiranës që kanë vajtur në përbërje të grupit hetimor vetëm për të bërë ekzaminim. Është pista që mund këtë pasur një ndalim në zemër? Të gjitha janë të mundshme. Të gjitha janë grumuar provat e faktit për të verifikuar dhe për të saksuar, për të caktuar sakt se cili shkaku i aksidenti. aksidenti. Nëse automjeti ishte në gjendje të mirë për të kryer udhëtime të tilla? Apo kjo zvërtetohet dot sot? Tash të gjitha këto janë elementë që i takojnë grupit hetimor që po kryen veprimet. Unë mund të them vetëm paraprakisht që në kryesimin e prokurorit të rrethit të Vlorës është ngritur një grup i posaçëm vetëm për të zbardhur shkakun e kësaj ngjarje kaq të rëndë. Në përbërje këtij grupit ka ekspert të laboratorit të policisë shkencore të Tiranës, ka ekspert mekanik, ka ekspert policisë rrugore, ka ekspert mjekësisë ligjore dhe ekspert hetimor për të marrë deklarime të sakta ka shi njerëzve që dinë rrethana e ngjarjes. Studentët që ishin në autobuz nuk ishin nga Elbasani, ishin të Universitetit të Elbasanit, po ishin nga gjithë Shqipëria, besoj apo jo? Janë siç janë studentët në gjithë edhe nga qytetet dhe qarqet tjera. Po, nuk janë banorë të Elbasanit, janë gjithë të ardhur sipas mund të jenë Pogedecar, mund të jenë nga gjitha rrethet e Shqipërisë mund të ketë atje në Universitetin e Elbasanit. Janë të pasaksuar akoma këto se nga janë këta studentë të dhënat. Të dhënat akoma, të gjitha janë në kuadrin e verifikimit të saksimit të plot të gjithave dhe të emrit të viktimave, të gjitha me radhë, për të saksuar dhe për të dhënë një panoramë më të saktë dhe më të plot në vazhdimsi. Zoti Ahmetaj, po kishit diçka? Me gjishim të çështja e shkaqeve nga dëshmitë që kanë gazetarët tanë në terren, domethënë, e konfirmohet kjo që shoferi ka bërtitur domethënë gjatë në momentin e fundit, ka thënë që ka një bllokim timoni, pra diçka të një problem teknik në një moment saktuar dhe në këtë moment pastaj ka devijuar makina për në gremi. Zoti Ahmetaj, bëhet fjalë për dishezën e madhe në hyrje të Himarës kur vjen nga Dhërmiu, pra të dishezën e frikshme, apo është një dishez para saj? I nderuar zoti Blendi, duhet unë një herë pikës pari i shpreh ngushëllimet të gjithë familjarëve që ndjejnë drejt për drejt këtë tragjedi të madhe, por në dinamikën e aksidentit paraprakisht unë do të sqaroja diçka që deri tani konfirmohet që kushtet e asfaltit janë optimale. Të gjitha tabelat janë, pra sinjalistika horizontale dhe vertikale është në rregull. Paraprakisht në databazet tona, pra ne verifikojmë që drejtuesi i mjetit është me patent. Zoti Plum, se është i ndjerit, është i Plum Çela. Është me patent dhe është me patent të grupit E. Pra, vetë klasifikimi grupit E, pra ky është një shofer i vjetër, sepse është me patentën e vjetër. Dhe e para. E dyta, që është shumë e rëndësishme, nga të gjithë problematika që shohim ne për sa i përket aksidentit, është vetëm pjerësia rrugës që është mbi 12%. Dhe kjo është një problem. Quhet pjerësi e madhe? Quhet pjerësi e madhe, por kjo varet nga terreni i gjithë, sepse ne gjithë kemi kaluar rrugë dhe dihet që ajo rrugë. Por gjerësia e rrugës është optimale, koeficienti i fërkimit të asfaltit është gati 0,6 që i arrit kushteve më optimale, sepse temperaturat kanë qenë shumë të mira. Tani, se çfarë ka ndodhur në vërtet do ta nxjerrë grupi hetimor. Ne duhet dim diçka. Vendi eksakt, është ajo kthesa. Po, pikërisht, afërsisht që t'ju orientoj ndërmjet Vunojt dhe Himarës. Në hyrje të Himarës. Kilometër nga Himara. Po, pra në hyrje. Pra në hyrje, pra sa kalon plera. Nëse aty ku i hedhin plerat, sepse janë, por unë mund t'ju them vetëm diçka, që në momentin e parë që është marrë informacioni, menjëherë të gjithë strukturat për rastet e tilla janë angazhuar në mënyrë më emergjente. Unë mund t'ju rendis këtu i nderuar zoti Blendi që duke filluar nga reparti elit Rënea, nga reparti forcave speciale, nga Bonavia, nga Delta. Çfarë mund të ketë ndodhur se? Lutem, kjo është shumë e rëndësishme. Ai mund të ndodhi aksidente dhe tragjedi të tilla mund të ndodhin në çdo moment, sepse ndodhi edhe në tunelin, nuk do të bëj analogji, në tunelin e Zvicrës, ku të gjitha gjërat dhe atje shkon 36 fëmijë në një goditje. Meqense ju keni verifikuar patentën e drejtuesit, keni verifikuar dhe gjendjen teknike të automjetit? Pra pikërisht, pra në databazet tona paraprakisht, pra verifikon që ai është me kontroll teknik, është autobuzi linjave interurbane. Po, vetëm një minutë kam lidhje drejtorin e Spitalit Vlorës.
Zoti Selami, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Blendi, mirëmbrëma. Si është gjendja aktualisht spitalin e Vlorës? Tani gjendja në spitalin e Vlorës normalisht për momentin e kemi nën kontroll, faktikisht, sepse... Si? Po ju dëgjoj. Për momentin e kemi nën kontroll. Ka pasur shumë probleme, duke filluar që nga momenti që morëm njoftimin e parë, pas 10 minutash kemi dërguar 7 ambulancat të Vlorës, dhe gjithë stafin teknik, 3 reminator dhe gjithë infermierët. Më kupton? Kemi vajtur në ko faktikisht atje, gjendja atje ishte, sepse ishim kontakt në çdo moment, lidheshim sepse normalisht stafi i Himarës nuk diskutohet që ka probleme sepse është një staf i vogël, por që është për t'u admiruar për punën e madhe që bëri. Sa të plagosur kanë spitalin tuaj, Zoti Selami? Si, po. Sa të plagosur kanë spitalin tuaj? Po. Sa të plagosur kanë? Nuk të dëgjoj, Bleni. Sa të plagosur kanë spitalin tuaj? Sot, faktikisht, na kanë ardhur 13 kemi në spital, sot tani për momentin kemi 10, sepse 3 kemi nisur urgjent për në, do me thënë, me helikopter para një ore. Si është gjendja atyre? Ka rrezikon? Gjendja këtyre që është në kontroll, kanë marrë asistencën e dur të gjithë, më kupton, dhe ata që u nisën e morën, pati një 2 ndërhyrje të paktën për 2 nga pacientët, pati 2 ndërhyrje dhe pastaj i çuam te helikopterët, që të bëhet një ndërhyrje më e mirë në Tiranë. Trupat e atyre që kanë ndruar jetë janë në morgun e spitalit Vlorës? Jo, nuk kanë ardhur akoma, janë në rrugës, tani sa më konfirmuan që janë sa kanë kaluar Llogoran. Llogoran, pastaj gjithë ekspertiza edhe e Vlorës edhe e Tiranës janë të gjithë të shqetësuar, kanë qenë në mbasdite dhe janë në dispozicion të gjithë situatës. Familjarë të plagosurve dhe atyre që kanë ndruar jetë, ndodhen në afërsitë spitalit Vlorës? Pa tjetër, janë të gjithë aty, kemi pas kontakte, i kemi qetësuar sepse normale, kemi komunikuar dhe me Tiranën që të paktën t'u jepim një listë, edhe listën e Tiranës, po edhe listën e Vlorës, për të mbijetuarit, dhe pjesa tjetër tani, e ke parasysh është, nuk kemi ndenë dorë për ata që kanë ndruar jetë faktikisht, na vijnë keq për gjithë. I kemi qetësuar dhe po presin me ankth ardhjen e kufomave. Faleminderit, Zoti Selami. Faleminderit juve, faleminderit. Mirupafshim. Po. Atëherë, duhet të theksojmë që trupat s'kanë mbritur, se duket janë duke kaluar, duke mbritur drejt Vlorës, bërë identifikimin e tyre. Atëherë, rreth orës 16:15 ka ndodhur tragjedia dhe reagimi të gjitha strukturave përgjegjëse për këtë situatë ka qenë i menjëhershëm. Në vendngjarje janë nisur dhe njësitë e helikopterëve. Një pyetje para kësaj. Është shumë e rëndësishme. Para kësaj, dakord, po a është kjo një zonë e rrezikshme në përgjithësi? Relativisht të gjitha. Është një zonë që identifikohen aksidente? Në çdo rrugë është e rrezikshme, por nuk regjistrohen shumë aksidente. Nuk regjistrohen shumë. Unë duhet të ngelem këtu, sepse jemi në fazën akoma të verifikimit dhe të kërkim shpëtimit. Shihë si është bërë autobuzi, është të mërshme. I nderuar zoti Blendi, të theksojmë këtë pikë, që të gjitha strukturat e shtetit, që janë përgjegjëse për këtë, i kanë reaguar minjëherë, dhe të gjithë personat që kanë ardhur në spital kanë ardhur brenda me parametra shumë të mirë jetësor, të imobiluar, pra ashtu siç e kërkon të gjithë parametrat në rast transportimi të dëmtuarve të një shkallë të tillë. Kjo ka qenë shumë e rëndësishme sepse ka shpëtuar jetë njerëzish në momentin e ndërhyrjes, në dhënien e parë të ndihmës, në ekzaminimet klinike që janë bërë të dëmtuarve në vend, imobilimin, transportimin, pra e gjithë linja e shpëtim kërkimit ka qenë në performancë më të lartë. Të lutem, rruga ka pasur mbrojtës anash? Rruga ka pasur Guardiola, unë mund t'ja sqaroj edhe këtë gjë, por duhet të ngelem gjithmonë në operacionin e kërkim shpëtimit. Mbetemi një herë këtu, ka pasur mbrojtëse rruga? Atëherë, rruga ka pasur mbrojtëse, ka një, edhe një. Janë dhe pamjet, po. E theksova, i nderuar, e theksova që është mirë pajisur, është e plotësuar me sinjalistik vertikale dhe horizontale, kushtet atmosferike kanë qenë optimale, koeficienti i fërkimit të asfaltit për vetë kohën që ka qenë optimal, por paraprakisht dhe me komunikimet me prorët që kemi bërë dhe me grupin hetimor që është atje, paraprakisht dyshohet një gabim njerëzor.
për momentin. Gabim njerëzor i drejtuesit të mjetit. Dyshohet. Ka qenë shpejt autobuzi në informacionit që keni? Edhe me 10 km/h, pra ka një shpejtësi. Mos harrojmë që dysheza është e fortë. Nuk mund të themi... Sa është e lejuar? E lejuar është deri në 30. Mos gabohem, e lejuar. Por, duhet kemi parasysh, në qoftë se është e vërtet dhe prononcimi që thatë ju, që mund t'jenë këputur frenat, ose mund t'ketë pasur një problem teknik, keni parasysh që masa, se si zhvendoset në atë pjersi dhe mund t'ketë humbur kontrolin. Unë, personalisht, deri në këto momente, rri në humbjen e kontrolit. Por me atë që tha dhe shef Ilia, ka përplasja e mjetit me anën e djathtë. Faqen anësore të malit 2 herë dhe ka dalë në anën 2 herë, pra vetë dinamika në na jep afërsisht të ngrejmë, domethënë me pak forcë virtuale, pra çfarë ka ndodhur, ka humbur kontrollin, është përplas me faqen e malit dhe pastaj mas her shpejtësi i ka rënë guardiolave dhe ka përfunduar rreth 40-50 metra, nuk është 80-90 metra, po është 40-50 metra. Unë gjej rastin këtu të falenderoj, gjej rastin të falenderoj të gjithë qytetarët e Himarës që kanë reaguar me njerë. Kanë reaguar me njerë dhe ata kanë shkuar atje dhe kanë dhënë ndihmën e parë dhe gjithashtu kanë lajmëruar dhe forcat e tjera që kanë qenë shumë eficiente. Do të thoja, kemi parasysh edhe diçka. Me njerë është krijuar shtabi i cili për menaxhu krizën. Në terren ka shku zoti ministër, zoti drejtori i përgjithshëm dhe zëvendës drejtor i përgjithshëm zoti Rrumbullaku. Dhe grupi tjetër ka qenë duke i prit në të gjitha pikat për evakuimin, shpëtimin dhe dhënien e ndihmës shpejt. Pra ju mendoni që mund të ketë qenë një gabim njerëzor apo jo? Ky është mendimi im personal. Personal, pra po. Personal, kurse mendimi shkencor, nuk ka pasur shi, domethënë gjë të rrëshqitshme. Nuk ka pasur asgjë. Inderuar, në të gjithë databezin tonë, pra, në targën e Elbasanit 2274E, ky person rezulton që është relativisht i vjetër, sa është 54 vjeç, dhe qytetari disponon patentën A, dhe ky mjet është mjet i një agjencie e cila është e licencuar, pra paraprakisht ky mjet është me të gjitha parametrat që i lejohet të kryej transport qytetarësh ose studentës që ka pas në këtë rast, i transport interurban. Një pyetje kam në deklaratën e sotme pak minuta më parë, zoti Burga i shprehur, përse është vonuar dhënia e identitetit viktimave? Gjatë rrugës kanë hipur 2 persona. Mund të jenë dhe personat tjerë, nuk janë në listën e studentëve. Jemi në pritje të stafit pedagogjik për të konfirmuar emrat e studentëve. Kanë hipur udhëtar gjatë rrugës, çfarë ka ndodhur? Jo, siç e thamë në fillim, janë 2 autobuzë të universitetit që lëvizin për ekspedit për të vajtë në Saha. Njëri ka pasur femra, gjatë rrugës ata kanë qëndruar dhe kanë pushuar dhe nuk ka pat ndonjë rregull strikt që këta që janë në këtë autobuz do hipin këtë autobuz dhe mundet dhe studentë që kanë qenë në autobuzin numër 2 që fatmirësisht nuk pësoi asgjë, këtë kanë hipur te ky autobus në ecje sipër. Nuk kanë qenë në monitorim as në kontroll, por është një diçka e tillë, sepse na rezultojnë diferenca të listave që janë në agjencinë ose në shoqërinë që kanë nisur autobuzat, që janë të pasqyruar, me numrin e saktë që janë gjetur në autobuzet të pasojave që erdhën më mbrapa, qoftë të plagosur, qoftë aty që humbën jetën. Kjo është diferencë. Përputhet aktualisht numri i atyre që kanë ndruar jetë me ata që janë plagosur në spital me ata tjerë që kanë shpëtuar në autobus, pra ka një kalkulim apo mund të ketë? Ka një kalkulim, po, ka një kalkulim të saktë të gjithë njerëzit që janë për të 2 autobuzët. Pra nuk pritet të ketë surpriza të tjera veç? Jo, paraprakisht jo. Sipas informacioneve që kemi jo. Po. Gjatë lidhjeve, ajo që na kanë konfirmuar qoftë korespondenti, qoftë rektori i Universitetit, thuaj se përveç listës që ne dispononim të klasave që ishin nisur të grupeve, mund të kishte vajza apo djem, që rezulton të jenë vajza faktikisht, që nuk janë të grupeve të ekspeditës, por që kanë shkuar për dëshirë, me shoqet e të tjerë. Emrat e këtyre nuk dihen. Që nuk janë student, po kanë shkuar... Jo, mund të jenë student, por janë të grupeve tjera ose fakulteteve të tjera. Se këto ishin viti 3 gjule tërsi. Po s'ka një listë atyre që kanë hipur në autobus apo? Jo, lista është e grupit. Lista është vetëm atyre që kanë shkuar, pra që kanë lidhje me grupin e klasës, kurse ka dhe të tjerë... Ka në i shoqe ose në i shoqe? Shoqe kanë marrë me veta. Që nuk dihet dhe nuk kalkulon. Zoti Spahia, ju i keni gjitha dënat sipas kalkulimit deri tani? Janë në ndihmë mjekësore të gjitha ata që janë gjallë? Janë absolutisht të gjithë në ndihmë mjekësore, kanë marrë ndihmën mjekësore, kanë marrë që në momentet e para kur ka qenë mund dhënia kësaj ndihme, që në momentin që forcat e policisë kanë arritur bashkë me banorët 7 ambulanca tha zoti Selam nisëm nga Jo, vetëm 7 nga Vlora, duhet llogarisim që janë nisë edhe 4 tjera nga Saranda.
plus helikopterët, mjetet e helitransportit tonat, të cilët që në momentet e para kemi dërgu 2 helikopter, kanë bërë transportin urgjent të viktimave të para, të viktimave, po i quaj edhe ato që janë gjallë, viktimat e aksidentit në kuptimin. Edhe ne kemi arrit gjithsesi të bëjmë një përmbledhje të gjithë, ka qenë i vështirë marrja në momentet e para informacionit e numrit sakt. Por aktualisht duke pas parasysh që aktualisht janë 13 viktimat, janë 12 në spital ushtarak, janë dhe 13, po marrë 13 të Vlorës, me gjithë se 3 për i tyre janë duke u transportuar dhe janë duke u transportuar? Exact. Janë duke u transportuar sonte me rrugë ajrore, me helikopter të ushtërisë. Fluturojnë dhe natën helikopter? Helikopter të ushtërisë janë nisë në kushte jo errësirë plot, por kanë arritë. Do kenë arritur tani, do ta kenë realizuar me gjithë se në kushte jo optimale, pasi kishte filluar errësira. Ne në rezultate diku të 36 numri i personave bashkë me shoferin. Që ishin brenda në autobus? Dy meshkuj, të 2 viktima meshkuj. Shoferi dhe një person tjetër që nuk e di, ma ka qenë pasagjer i marrur rastisht, a ka qenë pedagog, nuk e di. Edhe asistenti i shoferit. Apo asistenti i shoferit, por e rëndësishme kanë asistent? Po kanë asistent, sepse rrugë gjatë. Çdo autobus ka pasur 3 pedagog. 2 pedagog, shefi departamentit dhe 1 pedagoge. 2 për të 2 autobuzët. Jo, shefi departamentit dhe 1 pedagoge ishin në autobuz, njëra e treta që duhet nisej nuk ishte nisur. Po 2 ishin gjithsej për të 2 autobuzët. 2 pedagog. Faktë është që janë 2 meshkuj viktima. Jo, pedagogu ishte mirë sepse u komunikua me të me shefin e departamentit. Fakti është që 2 prej viktimave janë meshkuj dhe të tjerat janë të gjitha femra. Dhe 11 femra deri tani. Eksakt. 11 femra që kanë humbë jetër, por edhe të gjithë plagosurit tjerë janë të gjitha femra. Pra vetëm 2 meshkuj. Vetëm 2 meshkuj të konvolgjum në këtë. A është si është gjendja në spitalin ushtarak? A ka gjak? A ka nevoj për gjak? Se qytetarë që ishin mbledhur për të dhënë gjak dhe s'po i orientonin dot. Jo, që në momentin e parë ne kuptohet mas kontakteve që kemi realizu në kohë besoj reale me spitalet tona të Vlorës dhe të Sarandës, gjithashtu dhe me qendrën e Himarës, pyetjet e kryesore kanë qenë në lidhje me gatishmërinë për pritjen e të aksidentuarve. Këtu flas për personelin, gatishmërinë për sa i përket personelit. Edhe spitali Vlorës ka qenë një pajis? Jo vetëm me personel, gatishmëri, jo vetëm me personel, por edhe për sa i përket bazës materiale, medikamentoze e tjera. Nuk kemi pas absolutisht, por po të interesohemi, edhe tani nuk kemi pas kërkesa për unitet gjakut, as nga spitali i Vlorës, as nga spitali ushtarak. Pra gjendja paraqitet nën kontroll edhe me rezervat që kanë pas vetë të spitale. Përveç kësaj, ne kemi qenë në kontakt të vazhdueshëm me drejtoreshën e qendrës të bankës gjakut. Njëkohësisht patëm edhe i vizitova edhe direkt vetë. Kuptohet nuk ka absolutisht nuk ka pas mangësi në këtë drejtim. Kuptohet në rastet të tilla, përveç që thirrjeve normale që u drejtohet qytetarëve, një thirrje që është konstante duhet theksuar, e përditshme për dhurim gjakut, i shtohet fakti i një aksidenti dhe i shtimit numrit traumatizuar, kuptohet shfrytëzohen në rasti për të siguru rezervat edhe të mëtejshme, por a ka nevojë në një prej të aksidentuarve deri tani që të transferohet në një spital jashtë? Për trajtimet specializuar? Për momentin nuk ka absolutisht as edhe një aspekt që mund të na bëjë të mendojmë që ka nevojë për një ndihmë të cilën nuk arrim t'ja japim këtu. Ka 2 aspekte, duhet kemi të qartë. E para vështirësia e një transporti në kushte të tilla, atyre që kanë më shumë nevojë, dhe e dyta, fakti që deri tani nuk shohim arsye për t'i transportuar në një vend më specializuar. Pra do të thotë që jemi në gjendje t'ju japim ndihmën e cila ju jepet në këto raste në mënyrë më adekuate të mundshme. A keni kontaktuar me familjet, nëse apo nuk keni pasur mundësi? Aktualisht, neve kemi komunikuar me drejtoritë e policisë saqe dhe jemi në kuadrin e verifikimit dhe saktësimit të viktimave se nga janë. Sepse, si që thamë pak më parë, janë qytetarë nga... Kush identifikon viktimat?
Neve kemi azhunuar përveç strukturave të policisë që në territorin të cilin ndodhin, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë dhe Drejtoria e Policisë Elbasanit ka marrë detyrimet e saj ndërmjet Universitetit për të bërë identifikimin e personave me emra konkret dhe të njerëzve se nga janë dhe pastaj më mbrapa do të bëhen gjitha veprimet e tjera të nevojshme sipas dhe detyrat që do jepen nga shtabet që janë krijuar të ndjekjes emergjenca në rasti konkret. Si çdo ndodh po, reklamari. Shiko, duke dëgjuar specialistët që janë më afër në terren dhe e njohin më mirë situatën, do të thënë është e vërtetë që rruga ka qenë rrugë e mirë me të gjitha parametrat, domethënë të një rruge normale dhe pa diskutime edhe Ministria e Shëndetësisë dhe spitalet kanë qenë në dispozicion mbasi është marrë vesh ngjarja. Por për mua ka dy pikpyetje të vogla në këtë aspekt. Njëra e para domethënë për faktin që pasi ka ndodhur aksidenti, ndërhyrja e menjëhershme nuk ka qenë specializuar, pra personat që kanë qenë në kontakt në fillim me autobuzin kanë qenë qytetarë të thjeshtë të Himarës edhe udhëtar të thjeshtë. Pra, domethënë, sepse përgjithsisht neve nuk kemi ne si vend nuk shkëlqejmë në këto emergjenca civile. Kjo është një gjë që dihet tashmë, e kupton? Por edhe për shkak të terrenit, edhe për shkak të largësisë me drejtoritë e policisë etj. Domethënë, sigurisht që ndërhyrja do kishte qenë mirë që të kishte qenë specializuar dhe ndoshta mund të kishim më pak viktima tani në këtë moment. Pra ky është momenti i parë, domethënë që janë qytetarë të thjeshtë ata që kanë bërë verifikimet e para të autobuzit. Nuk kanë qenë struktura specializuara që mund ta bënin këtë gjë. Pastaj pjesa tjetër, domethënë ajo e mobilizimit më vonshëm e kemi parë nëpër media dhe është e vërtetë që mbasi policia dhe mbasi mjekët kanë qenë aty në vendin e ngjarjes, atëherë pastaj ata kanë bërë maksimumin, por deri në momentin e parë dihet që kanë ndërhyrë qytetarë të thjeshtë i Himarës dhe udhëtarë të thjeshtë. Dhe prandaj kjo është një nga arsyet e mund që është numri i madh i të vdekurve në këtë aksident. Që kanë ndërhyrë. Ndërhyrja e parë, tani ndërhyrja e parë është në ndërhyrje i quajmë zoti Blendi, edhe informacionin që na japin. Por zhvendosja me helikopter e gjithë personelit mjekësor që kanë asistuar në vend është bërë me helikopter. Jo, pasi autobuzi shfryzuar, kontakti i parë që qytetarët me njerëzit ju patë edhe nga pamjet filmike në vend ngjarje janë futur personeli që janë të specializuar. Sigurisht. Për qenë edhe korrekt me të paktën me informacionet që kemi marrë në momentet e para. Kush ka në fillim ju thatë vetë që ishin të qytetarët që dhe i falenderuat ju zoti Ahmeti qytetarët. Dhe shumë mirë kanë bërë, se normal që janë bërë. Nuk kanë pas kapacitetet e duhura qytetarët me nxjerrë viktimat nga aty. Nga informacioni që paktën që kemi ne, nga një qytetar i rastit që mund të ketë zbritur aty poshtë, por kryesisht nga forcat e policisë. Kush kanë zbritur të parët? Policia deri në vend ngjarje? Për sa di unë, ka zbritur policia për të bët mundu transportin. Qytetarët mund të kenë zbrit me... Zjarë fikset, policia dhe mjeket me njëherë kanë zbrit në vend ngjarje. Qytetarët mund të kenë shku me pa, me studiu gjendjen, por nuk ka qenë në gjendje të bëjnë një transport për e aty. Ja ku janë edhe pamit është vetë... Nuk mund të bëjnë gjatë qytetarët e thjeshtë. Shumë i vështirë. Këto janë informacione para prakem. Edhe për të saksu një diçka, nga informacionet tona, që në momentet e para është folë për rreth 10 viktima, akoma të pa lëvizura brenda autobuzit. Momentet e para folë për 5. Jo, dhe ajo që u konfirmua 10-qa... Falë nga morgu nga spitali i Himarës. Sigurisht, po dhe nga personeli i joni aty ishin rreth 10. Në minutat e para u folë për 5, dhe për minutat të tëra nuk është nxjerrë askush, sepse gjendja e autobuzit ishte e tillë që ishte pamundur të ndërhyej. Pak të na thoshin korrespondent. Dhe nuk konfirmoheshin viktima. Nuk e vura fare dyshim faktin që ka pas angazhim jashtëmase dhe rruga ka qenë e mirë etj. Dhe angazhim dhe nga strukturat se ne i pam vetë këto. Nuk i vë njërin dyshim. Unë po them që vetë juve thatë që ishin qytetarët në fillim që i çuan me makinat e tyre i çuan pjesën e parë. Po e thatë ju vetani. Po e thatë ju vetani në gjë këtu. Në mirë në rregull në taktikë themi, nuk ka problem në kjo. Kjo nuk i ul asnjë vlerë punës së policisë. Unë nuk do t'i ul fare asnjë vlerë. Policia ka punuar. Reagimi ka qenë i menjëhershëm me helikopter. Pa diskutim, ai i pam këto gjëra, nuk i ulin fare vlerë asnjë. Komanda është e rëndësishme sepse gjithçka bindet se ne ishim. Komanda ka qenë e menjëhershme vertikalisht, horizontalisht dhe reagimi ka qenë i menjëhershëm. Se vurin njërin dyshim këtë gjë, por në fillim
Nuk keni qenë aty, s'keni pasur mundësi të jeni aty. Neve nuk, si thuash, e mohim as diçka që kemi thënë, është e vërtet që ndihmesa dhe humanizmi i qytetarëve, qoftë aty udhëtarë, qoftë aty qytetit Vlorën, ka qenë në mënyrë maksimale dhe është me plot kuptimin e fjalës për t'u falënderuar për humanizmin që kanë treguar. Edhe unë këtë gjë po thonë. Mbase nxjerrin pa disa probleme të tjera të një edukate që të krijuar te gjithë qytetarët në tërësi dhe të gjithë përdoruesit e rrugës të drejtësi ose drejtuesve të automjeteve që për disa norma e rregulla që duhet zbatuar në rastet e aksidentet rrugore. Këto janë elementë që mbase duhet parë, po e vërteta kjo është që qytetarët janë treguar tepër human. Nga regjia mjoftojnë që fotoja është fotoja e një vajze studente që sapo është operuar në spitalin ushtarak, është në gjendje të mirë, por nuk e identifikojnë dot. Domethënë bësh një apel për ata që e njohin për ta identifikuar. Është fotoja e një vajze sapo është operuar në spitalin ushtarak, është jashtë rrezikut për jetën, qetësohen familjarët nëse shohin, por kërkojnë vetëm identifikimin e saj sepse ka një lloj kaosi në janë rreth 4 vajzat akoma të pa identifikuara. Janë 4 vajza ende të pa identifikuara në spitalin ushtarak. Eksakt. Personat e tjerë janë identifikuar gjithë. Personat e tjerë kemi arritur të sigurojmë emrat. Edhe viktimat? Jo, unë flas për personat që janë në spitalin ushtarak. Njëkohësisht edhe 2 viktimat kuptohet që ishin njëra erdhi vdekur në spitalin ushtarak. Që do të vinë shumë shpejt për të dhënë emrat e viktimave. Një viktime pa identifikuar dhe një vajzë që është në gjendje të rëndë shëndetësore. Të tjerat janë identifikuar në spitalin ushtarak. Pra 2, vetëm një viktimë dhe një vajzë që është në gjendje të rëndë. Mund të jetë kjo. Është operuar. Po, mund të jetë kjo. Ajo në gjendje të rëndë duhet të jetë vajza që i vdiq në fillim të misionit. Po viktima tha, policia ishte ajo zëdhënësja identifikoi me emër viktimën. Mundet, po, ka përshtimin sa më vonë. Ndërkohë regjia të tendoi të mlidhej me spitalin ushtarak fillimisht dhe me Elbasanin mbrapa, po. Për të rikthyer pak debatin që hapi kolegu Rakipllari. Unë e thash thjesht për mënyrën se si ndodhin gjërat, po nuk e kisha për të ulur fare vlerat e askujt. Është një debat pak delikat sepse secili nga ne që është drejtues automjeti dhe ka një licencë për drejtimin e automjetit, para marrjes së kësaj licencës, patentës, bën dhe një kurs për dhënien ndihmës shpejt, që është një kurs i kryqit kuq, dhe secili nga ne ka paksa një orë bazë për dhënien ndihmës shpejt. Momentin që gjendi këtë aksidentuar dhe kërkon ndihmë dhe reagon ndaj kësaj, pra kërkon është personi që kërkon ndihmë, automatikisht i detyrohet që t'i japësh ndihmë. Pra aty ka pasur dhe persona të cilët kanë kërkuar ndihmë, kështu që ndërhyrja e drejtuesve të automjeteve apo atyre qytetarëve nuk besoj se ka qenë e gabuar. E sigurt është që po të kishte patur mundësi një ndërhyrje ekspertësh, mjekësh apo do të kishte qenë më efikase, ndoshta mund të ishte shpëtuar jetë, por ne nuk e dimë që në grupin e qytetarëve ka pas mjek. Dua t'ju them diçka. Unë për ta drejtuar. Nuk ka ndodhur që kam gjetur mjekun. Ne për ta dërguar nga Vlora, për ta dërguar korrespondentin ton nga Vlora në Himar, ai ka udhëtuar me një shpejtësi ndoshta edhe jashtë limiteve dhe ka bërë 1 orë gjysmë. Një minutë. Nuk kush më thot diçka. Zoti Ahmetaj, për ju është pyetja. Më thot nëse shef pamje dhe autobuzit, ju lutem ma nxirrni edhe një herë. Autobuzi dukshëm është tërë ndrysh këtë. Mjafton dal viti i prodhimit dhe do jetë me siguri mbi 15 vjeçar si mjet. Shiko, aty ka parametra. Autobuza jashtë standardeve që kolaudohen shpesh thot. Gjendja e gomave dukshëm mizerie. Në rrugë ka shenja frenimi, pra nuk ka qenë pa frena. Ka shenjë frenimi vetëm një rënë, por mund të ketë bashkim faktorësh ku vjetërsia luan rolin kryesor thot. Po ta shikosh videon ka shenjë frenimi vetëm një rënë. Është shumë lehtë të jesh tani. Dhe një tjetër bën një pyetje prap teknike. Ta marrim me të parën, është shumë lehtë, është shumë lehtë, domethënë duke parë emisionin tuaj nga shtëpia edhe këtu të nxjerrë shumë përfundime. Kjo s'është e vërtet, sepse këto gjëra duhet t'i nxjerrë grupi hetimor. Nëse çfarë viti ishte autobuzi? Ju që keni parë databazin. Pra, databezi autobuzi relativisht mund të jetë 20 vjeçar, por kjo nuk do të thotë gjë, se ka edhe autobuza 30-40 vjeçar që bëjnë 1000 kilometra dhe janë në parametra optimal. Dhe në qoftë se për ne, nga kontrolli teknik. I nderuar, në qoftë se për ne një mjet është i pajisur me të gjithë dokumentacionin për televizor, nuk është më përgjegjësia jonë. Pra, ne verifikojmë që ky ka kaluar në kontrollet teknike dhe është pajisur me të gjithë dokumentacionin e nevojshëm për lëvizje. Kurse sa për çështjen e ndryshkut, apo ato unë nuk mund të them, sepse janë gjëra teknike të cilat do t'i përcaktojnë të gjitha ekspertët. Por unë dy fakte shumë të rëndësishme duhet t'i përcaktojmë. Për shpejtësinë është taometri, që ky mjet duhet ta ketë taometrin. Taometri është, po i shpjegoj për gjithë qytetarët, është si kutia e zezë e një avioni, pra i tregon gjithmonë shpejtësinë dhe jep raportin nga fillimi kur është nis deri në momentin e tragjedisë. Gjithashtu, probabiliteti
i ecjes së këtij mjeti në një terren kaq të vështirë. Kjo pajisje taometri që thatë ju, do kuptohet sa ka qenë shpejtësia e autobuzit. Patjetër, kur të hapet do ta kenë marrë ekspertët. Po, e kanë marrë ekspertë, po kur publike. Por ka edhe diçka tjetër. Në këtë terren kaq të vështirë, probabiliteti që ky mjet të përdorur shumë frenat është i madh. Atëherë, përdorja e shpeshtë e frenimit, e sistemit të frenimit, ul koeficientin e fërkimit. Ulja koeficientit të fërkimit rrit distancën e ndalimit, sepse distanca e ndalimit është distancë frenimi plus distancë reagimi, pra që mund të ketë sjellë këtë tragjedi, duke qenë edhe në dyshez, mas herë shpejtësi, pra për mendimin tim, krejt personal, kjo është humje kontrolli. Pra, arritja e humjes kontrollit në këtë situatë, kur vetë kushtet teknike të mjetit mund ta ketë mundësu këtë humje kontrolli. A keni ju garanci që mbrojtësit e rrugës i kanë parametrat e duhur rrugor? Ati mund të bësh edhe një barrikad, po unë thash, në atë pjerësi, mas herë shpejtësi, goditja i ka ardhë Guardiolës, mund t'i ketë ardhë me 500 ton, 600 ton, sepse i bjen, pra, ai që e bën një pyetje të tillë të paktën duhet di fizikën e klasës 7. Që nuk e mban në asnjë lloj. Ajo është pra, domethënë varet se si ka qenë dinamika e aksidentit. Duhet patjetër me e pa në terren dhe duhet ta shohin inxhinierët. Brenda në autobus duhet ishin të lidhur studentët? O kush rri lidhur në autobuzët shqiptarë? Nuk është çështja e Kush? Ylka Kamenica nga Spitali Ushtarak. Mirëmbrëma Ylka. Mirëmbrëma Blendi. Si është situata aktualisht aty? Situata vazhdon të jetë e njëjtë. Që do thotë? Mund ta ulni pak zërin në studio? Po. Po, si është situata? Situata vazhdon të mbetet e njëjtë. Mund të themi që gjendja e rënë shëndetësore vazhdon të mbetet pothuajse në të njëjtat stade. Mjekët bluzat e bardha na konfirmojnë që gjithsesi po bëjnë çështë mundur që të mbijetuarat, vajzat e mbijetuar nga ky aksident të marrin të gjithë kurën e nevojshme, kontrollin e nevojshëm mjekësor. Gjithsesi, besoj se ju i keni marrë vesh të dhënat e fundit lidhur me shifrat. 14 ka shkuar numri i viktimave nga ky aksident. Sa? 14. 13 e kishim ne. 14 është numri i viktimave. 14. Pra kanë ndruar jetën e kushtit. 12 i kanë vdekur në vend, nga cilët 11 studente dhe një shoferi që përbëjnë 12. Ndërsa një vajzë tjetër që ka mbritur me helikopter, ka mbritur e vdekur sipas mjekëve, dhe ndërkohë rreth gjysmëore më parë ka ndruar jetë dhe një nga vajzat që ishte në gjendje të rëndë shëndetësore. Ishin 2 në fakt, të cilat po luftonin me jetën, njëra prej tyre nuk ja doli dot. Ylka, të lutem, ma verifiko dhe njerë se në studio, zëvendës Ministri Shëndetësisë më thot 13 duhet jenë. 13 duhet jenë. Dhe në vend ngjarje kanë qenë 10. Të lutem, ma verifiko pak me spitalin. Atëre shifrat janë shumë kontradiktore. Ne kemi këtu që rreth orës 4:30 pasdite, 16:30, dhe mund të themi që shifrat kanë lëvizur nga minutë në minutë. Ka familjarë, po? Shifrat e fundit janë këto të cilat na janë konfirmuar nga Zoti Pipero. 14 të vdekur në total. 14 të vdekur në total. Që ka një moment nga treset përsa i përket shifrës të parë. Ishin 11 në vend, një tjetër që mbriti e vdekur në Spitalin Ushtarat dhe personi tjetër para një gjysmëore. Me burime zyrtare, është burim zyrtar, kështu që 11 pasagjerë të vdekur në vend. Në qoftë se situata nuk kanë. Shoferi asnjëherë gjatë kësaj kohe thonë që nuk është llogaritur. Me gjithë shoferin shifra ka shkuar 12. Mirë, Ylka, një pyetje kam. A ka familjar rreth rrotull Spitalit Ushtarak? Ka shumë familjar, Blendi. Çfarë thonë përveç shqetësimit? Shumica kërkojnë emrat e vajzave të tyre në listat e gazetarëve. Mundohen të gjejnë se mos ndoshta ndodhen këtu apo në Spitalin e Vlorës. Shumë prej tyre edhe si kanë gjetur, po listat tona nuk është se janë të konfirmuara plotësisht, kështu që i kemi dhënë shpresë ndoshta janë, po nuk i kemi neve. Gjithsesi ka edhe drama familjare këtu, është mirë që këto gjëra mos i pasqyronim. Çdo më thënë është mirë që këto gjëra mos i pasqyronin? Sepse janë duke qarë, po janë duke vërë kujën, fajsojnë institucionet, fajsojnë, e gjejnë fajnë ku të mundin. Ku e gjejnë fajnë? Prandaj dhe thanë. Ku e gjejnë fajnë? Të paktën tashti ata kërkojnë që t'ja vënë mjekëve, kërkojnë që t'ja vënë
do kujt institucioni, të cilët nuk kanë bërë ç'është e mundur për të shpëtuar, po këto nuk janë gjëra që vareshin dhe për tyre. Shumica kanë vdekur në vend, ne mund të flasim vetëm për vajzën që sapo ndroi jetë pak minuta më parë, po dhe ajo erdhi në gjendje shumë të rëndë shëndetësore. A ka në një informacion familjarët tonë që ishin nisur pra për një ekskursion, për një praktikë mësimore, apo jo? Në fakt thonë që janë studentë fakultetit e letërsisë në Universitetin Aleksandr Gjuvani, ishin nisur për një ekspedit, do të ndalonin në Apoloni dhe më pas do të shkonin në Butrind. Të faktën ky ishte itinerari që ata kishin bërë në mend për të shkuar. Në fakt janë nisur rreth orës 7 të mëngjesit, aksidenti ka ndodhur rreth orës 16:30, le ta quajmë, dhe besoj se në Apoloni do kenë ndaluar. Po, me siguri kanë vetëm Butrinti se kanë arritur dot. Thonë që ishin 2 autobuze, njëri me 40 pasagjerë, tjetri me diku 35 pasagjerë. Mendohet që në autobuzin i cili ka kapsuar aksident, ka qenë edhe një djalë i cili ka shoqëruar të fejuarin e tij, i cili mendohet se është në listën e viktimave. Po, nëse duket është prap kontradiktor. Faleminderit Ulka. Ju lutem, viktima mashkull, unë bora një informacion që mund të jetë pedagog. Ju lutem zënë Speja, a mund ta verifikojmë eksakt numrin e viktimave? Po, unë besoj se jam i saktë në atë që them, pasi nuk më duk se kishte që për fillimit të emisionin ndryshime në shifrat që përmendni edhe gazetarja, besoj se është më saktë shifrat që kam unë zyrtare, se sa shifra gazetarës. Pra 13. Unë ngelem tek shifra 13. 13, 2 në gjendje të rëndë në spitalin ushtarak. Eksakt. 13 dhe konfirmimi policisë. Folur gjatë gjithë pasdites për 10 vajza dhe 2 meshkuj. Pra njëri drejtuesi i mjetit dhe personi tjetër që është ende i pa identifikuar. Plus vajza që ndroi jetë në spitalin ushtarak, besoj që janë 13, sepse këto dalin shifra. Po dhe dikush i ka ndruar rrugë, ka ndruar jetë. Është llogaritur 10. Shiko, unë kam qenë në kontakt edhe me mjekët ligjor, me kolegët tonë mjekë ligjor, të cilët ishin në Vlorë, madje ishin prezent bashkë me grupet e prokurorisë dhe ato kishin informacioni për 11 viktima që në momentet e para. 11 viktima që sapo ishin nisur në momenti kur fola unë në telefon, sapo ishin nisur nga Himara drejt spitalit Morgut Vlorës. Dhe pra konfirmohet numri 13, të po du me thanë. Jo numri 12 plus personin hipotetik të pa identifikuar. Eksakt. Një gjatë tjetër desha të shtoj, sepse vunë re që gazetarja... Ka shqetësim të familjarë, tha. Unë isha prezent gjithë kohën deri 10 minuta para se të fillon të emisioni në spitalin ushtarak. Dhe për kundrejt fakti që kishte reagime nga ana e familjarëve, reagime të pritshme për situatën e krijuar, asnjë reagim nuk ishte kundrejt mjekëve ose kundrejt cili do institucion të involvuar në këtë ngjarje. Unë kam përshtypjen që janë reagime normale ato mund të jenë reagime dëshpërimit në një situatë tepër të vështirë për to. Edhe ne ti ishim do akuzonim dikë, këtë mundnim. Pasi unë kisha përshtypjen që edhe tek familjarët edhe familjarët vete perceptonin gatishmërinë absolute të gjitha strukturave të shtetit. Këtu jo vetëm mjekëve që unë besoj shifet qartë që përkushtimi është maksimal, gatishmëria është maksimale, nuk ka për momentin absolutisht asë edhe një mangësi të çfarë do lloji, qoftë në personel, qoftë në bazë materiale, medikamentoze, teknike, absolutisht asnjë gjë, përveç se një gatishmëri absolute. Blendi, po të kemi parasysh, unë kam komunikuar me drejtorin e Spitalit Sarandës, jo më larg se 10 minuta pasi kishim marrë lajmin, dhe më tha që 2 salla operacioni janë gatishmëri, autoambulancat janë nisur, gjithë personeli është mbledhur. Po nuk janë nisur në drejtim Sarandës. Jo, janë autoambulancat nga Saranda. Autoambulancat po, në drejtim Sarandës nuk ka patur. Jo. Nuk ka patur. Jo, ideja gatishmërisë, ndoshta si trallat herë ka patur gatishmëri, sepse komunikuam edhe me drejtorin e Vlorës dhe me gjithë komunikimet, brenda pak minutash kishte gatishmëri. Shiko, qendrat e specializuara për politraumat është spitali ushtarak dhe të gjitha mjetët që kanë ardhur pra nga gjithë qendrat ku janë instaluar, por më të dëmtuarit dhe ato që janë parë të arsyeshëm janë evakuar me njëherë në urgjencën e spitalit ushtarak. Pra, qendra e krizës ose komanda që po drejton të këtë situatë krize e ka patë arsyeshme që zhvendosja të ndodhet me njëherë në këto, pra që të optimalizojmë shpëtimin e jetëve. Një pyetje para se sa të kalojmë spotet publicitarit lidhe me Elbasanin. Ju e njihni vendin.
është i njëjti vend ku ka ndodhur aksidenti vitit 89? Jo, s'ka lidhje. Me 2 autobus studentësh? Është pak më larg. Ajo është në Llogaran, mos gabohem. Jo, s'është në Llogaran. Jo, është pak më larg, ka një distancë rreth 18 kilometra. Po ka ndryshuar komplet panorama. Duket para 22 vjeç. Në krahasim me atë që ka qenë tani, po sepse ka qenë rruga e vjetër. Ka qenë rrugë shumë e keqe, rrugë e vjetër, ndërsa rruga sot e vjetër që është rrugë me parametra jo thjesht për të reklamuar ne, po atje për shembull ne përmendëm faktin që ka një dishencë shumë të madhe. Është një tabelë. Është një tabelë 12% e madhe. Është tabela paralajmëruese rrezik rrëshitje. Ka kthesë, është tabela kthesë dyfisht. Pra, sinjalistika atje është në kushte optimale, në krye maksimale të identifikimit dhe të sinjalistikës që mund të jepet një drejtuesi i automjetit në këtë rrugë. Kështu që nuk mund të krahasohet ngjarja e 8 Jo, ju pyeta vetëm është i njëjti vend. Paka shumë një distancë të largë, të shumë po. Një mesazh që mua ka ardhur gjatë transmetimit që nuk e di nga më ka ardhur, një numër që nuk e njoh, thotë qafa e Vishës është 1 kilometër në veri të Himarës, e tatpjeta e rrugës është jashtë normave të lejuara, pra shumë e pjerrët dhe shumë e rrezikshme për aksidente. Shumë që 100 vjet e pjerrët, unë sa shkoj atje kam të merra të. Shiko, po të shohim edhe terrenin, pavarësisht se është terren i vështirë, është edhe mund të ketë sedimente gjithmonë. Ma fiksonin që terrenin. Mund të ndodhë që në këto segmente rrugësh mund të ketë sedimente që bien nga mali, po ta shihni me vëmendje, rruga është e pastër dhe nuk ka inerte. Mos pasja inerteve rrit ja rruga, tani po e fikson rrugën. Pra ul probabilitetin e ndonjë aksidenti. Po pse ka rënë këtu ku s'ka pjerësi? Jo, është pjerësi atje. Është pjerësi e fortë dhe pozicioni nga marrë është pjerësi. Edhe kthes. Pa ka rënë pjerësi dhe në kthes. Dhe në kthes. Dhe njerëz dhe ka. Unë sa ka dalë nga kthesa, mbasi shfërkuar 2-3 herë me. Po edhe terreni është i vështirë se është lugin, po ta shohësh është lugin. Aty edhe është proj poshtë. Do jepet një panoramë më. A janë mbrojtëse brenda parametrave në një kthes kaq të fortë, një dyshes kaq të fortë. Ja, e shpjegoj. A janë mbrojtëse anësore kaq të forta? Kaq brenda parametrave. Mbrojtëset gjithmonë kanë parametra brenda një rruge. Po në qoftë se një mjet... Sepse ato në pamjet parë duke... Këtu nuk kemi që themi. Ishte rrugë, kjo është rruga e Bregut, është rruga e gjitha e rruga e ndërtuar. Absolute i gjithë shtypi botërore jep si lajm. Sa po erdhi konfirmimi nga Google Alerts që japin. Po mirë, kjo është një tragjedi që ndodh, lutem, kjo për mendimin tim ky klasifikohet rast fatkeq. 13 më thon numri të vdekurve. 13 janë. A ja u konfirmum se. Numri viktimave 13. Ndërkohë është gati Fatos Salliu nga Elbasani, spotet publicitare do lidhemi më njëherë me të për të parë si situata në Elbasan, çfarë kishte ndodhur realisht, lidhemi më njëherë mbas spoteve. Jemi kthyer sërish në transmetim të drejtë, ju lutem. Tek emisioni fokusuar tek tragjedia e Himarës, ju lutem. E pak minuta, e pak orëve më parë, rreth orës 4:15, kur një autobuz me targat Elbasanit u përplas me shkëmbin ansor të rrugës dhe më pas rani një gremin prej 50, 60, 70 deri 100 metra, ka thënë media, zotja Ahmetaj që një më mirë vëndin thotë është rreth 40-50 metra, kanë humbur jetën 13 vetë, 11 në vëndin e ngjarjes, 2 një gjatë transportit në spital dhe një tjetër në spitalin ushtarak Tiranës, 11 femra, 2 meshkuj, ndërkohë që në gjendje të rëndë ndodhen ende një numër studentësh, 2 prej tyre, 2 vajza në gjendje më të rëndë dhe një numër tjetër në gjendje pashu kritike, pa llogaritur një numër tjetër që ka dalë nga rreziku për jetën dhe që ndodhen në spitalin e Vlorës. Trupat e pajet që kanë arritur të nxirren po transportohen nga Himara drejt Vlorës, rreth 30 minuta më parë ishin duke kaluar qafën e llogaras, nuk është bërë identifikimi i tyre, me njëherë mbas shpinëstime, këto janë pamjet qytetarëve të Himarës, të cilët kanë shkuar për të ndihmuar në vendin ku ka ndodhur tragjedia. Me njëherë mbas shpinëstime do të shihni tani, ju lutem, deklaratën e policisë dhe të jetë i vëmendshëm, regjia mund ta vendosin krah si konfirmim zyrtar. Policia ka lëshuar emrat e identifikuar dhe deklaron që ka ende, ju lutem nxirni deklaratën. Aktualisht po kurohen spitalin ushtarak këto emra, ndërkohë që janë dhe 3 vajzat të pa identifikuara në spitalin ushtarak. Pra, ka humbur jetën në spitalin ushtarak e Randa Baloshi, ndërkohë që në këtë spital 3 shtetase janë akoma të pa identifikuara. Po kurohen në spitalin e Vlorës këto emra. Nga ky spital sapo janë nisur drejt spitalit ushtarak Tiranë 2 shtetase tjerë
Kjo deklarat letrini një kratë ekranit, ndërkohë që unë apo me njërën pas, basit lidhe me zotin Fatos Hakorja në Elbasan. Mirë mbrëma, Fatos. Mirë mbrëma, Blendi. Si është situata në Elbasan? Kuptohet që ngjarja është pritur me mjaft të dhimbje këtu në Elbasan, sidomos nga studentët e Universitetit Aleksandr Xhuvani në Elbasan. Desha të evidentoj disa momente rreth kësaj ngjarje që kanë të bëjnë me shoqërinë, me universitetin dhe me gjithçka tjetër që lidhet me ngjarjen. Çfarë kursesh kanë qenë? Çfarë vitesh? 2 autobuz. Po. 2 autobuz të shoqërisë Ligja 2001 janë nisur sot në orën 7 të mëngjesit nga Universiteti Aleksandr Xhuvani në drejtim të Sarandës. Është një ekspeditë mësimore, desha ta nënvlerësoj këtë fakt, pasi shpesh gjatë transmetimeve është thënë që ka qenë edhe një ekskursion, por faktikisht bëhet fjalë për një ekspeditë mësimore, që bën pjesë në programin mësimor të degës Juli Xhokaxhi, po kështu ka dhe degë të tjera, të cilat kanë në programin e tyre mësimor ekspedita të tilla. Vetëm para një jave sapo ishin kthyer këto autobuzë nga një ekspeditë mësimore e degës gjeografisë dhe të historisë, pra sapo ishin kthyer dhe u rinisën prap në një ekspeditë tjetër për degën, në këtë rast degën Juli Xhokaxhi. Nënvizoj faktin që drejtuesi i automjetit ka qenë me eksperiencë mjaft të gjatë në drejtimin e automjeteve, bëhet fjalë për një 54 vjeçar i cili ishte mjaft i kujdesshëm, të paktën sipas atyre studentëve, të cilët ishin pjesë e ekspeditës së mëparshme, u shprehen që drejtuesi i automjetit ishte mjaft i kujdesshëm, nuk abuzonte as pak me alkoolin, por ishte edhe njëri mjaft korrekt. Pra, në gjendje shëndetësore të mirë ka qenë? Blendi nuk dëgjoj mirë. Në gjendje shëndetësore të mirë? Drejtuesi i automjetit. Po. S'ka pas vuajtje nga zemra gjë të tilla. Absolutisht. Ka qenë drejtues mjaft i mirë dhe shoqëria ka qenë e përzgjedhur pasi gjatë gjithë këtyre viteve ka qenë një shoqëri e kontaktuar nga Universiteti Aleksandr Xhuvani, kishte lidhur kontrata të rregullta me këtë universitet dhe gjatë gjithë kësaj periudhe, paktën gjatë një dekade të tërë, ka qenë pjesë e ekspeditave dhe nuk ka pasur asnjë problem me studentët dhe me automjetet. Pra ka qenë një agjenci e specializuar dhe drejtuesit e automjeteve kanë qenë të klasit të lartë, kështu që rektorati është treguar mjaft i kujdesshëm edhe në përzgjedhjen e shoqërisë, por edhe natyrisht edhe në përzgjedhjen e drejtuesve të automjeteve, pasi në këtë rast bëhet fjalë për ekspedita kolektive. Zoti Salliu, nga çfarë rrethi kanë qenë studentët? Kanë një gjeografi nga të gjithë rrethet e Shqipërisë, ka nga Elbasani, ka disa prej tyre janë nga Elbasani, nga qyteti edhe nga fshatrat, ende nuk kemi një numër dhe një shifër të saktë se sa janë nga Elbasani dhe sa janë nga rrethet të tjera, pasi shumica e tyre ishin konviktor. Konfirmoj faktin, pak disa ka qenë nga Elbasani, por ka pasur edhe nga Gramshi, nga Kavaja, ka pasur edhe nga rrethet të tjera. Pedagogët, sa pedagogë kanë qenë me ta? Ka qenë vetë shefi i departamentit të Juli Xhokaxhisë, profesor Albert Riska, i cili ka qenë në autobuzin tjetër. Janë planifikuar faktikisht të jenë edhe 2 pedagogë të tjerë, fillimisht u tha që ka qenë dhe një pedagogë tjetër, por që për arsye objektive sot ka qëndruar në Elbasan dhe nuk ka qenë pjesë e ekspeditës. Pra ka qenë vetëm shefi i departamentit. Po, paktën deri tani konfirmohet që ka qenë vetë shefi i departamentit në udhëheqje të kësaj ekspedite, i cili ka qenë në autobuzin tjetër, pra që fatmirësisht nuk psoi asgjë. Ka pasur pedagog ose një profesor në autobuzin që u aksidentua? Sipas të dhënave, të paktën sipas të dhënave që kam, nuk ka pasur në këtë autobus. Konfirmohet që shumica prej e pjesëmarrësve në këtë autobus, pra udhëtarëve në këtë autobus kanë qenë femra, kanë qenë femra në këtë autobus apo në të 2 autobuzët më shumë kanë qenë femra. Megjithatë nuk përjashtohet mundësia që mashkulli që ka gjetur vdekjen, pra që është viktimë në këtë autobus, mund të ketë qenë i fejuri njërës prej studentëve, të cilat konfirmohet edhe nga një nga shoqjet e saj këtu në Universitetin Aleksandr Xhuvani, që u shpreh që shoqja ime ka ikur bashkë me të fejurin e saj. Një pyetje ju bëra që lidhet, ka qenë më shumë femra në këtë autobus apo kanë qenë më shumë femra në kurs, pra që u thonin? Faktikisht kursi dominancë, ka një dominancë me femra, por në këtë autobus kanë qenë pjesa dërmuese kanë qenë femra, ndoshta shumica dhe vetëm drejtuesi i automjetit, asistenti ose edhe ky, më thonë, i fejuri i kësaj vajzës mund të kenë në këtë autobus. Tani nuk di se si kanë rrjedh ngjarjet pas rrugës, pra nuk di nëse kanë hyrë apo jo udhëtar të tjerë nga, të themi, nga Fieri apo nga Vlora.
Dik faktin që autobuzi me studentë ka qëndruar gjatë rrugës, si duket ka qenë pjesë e ekspeditës, kanë vizituar ndoshta Apollonin prej disa orësh, pasi konfirmohet edhe nga një nga studentët, e cila ka pasur komunikim të rregullt me shoqjet e tyre dhe është shprehur që deri në mesditë, pra deri 3 orë, gati 3 orë, 4 orë, studentët kanë qëndruar në Apolloni dhe në Vlorë, pra duke soditur edhe bukurit natyrore të pjesës së jugut të Shqipërisë, pastaj janë nisë në drejtim të Himarës. Fatos, familjarët kanë kontaktuar me Universitetin? Faktikisht mendoj se familjarët sapo kanë marrë lajmin janë drejtuar në drejtim të Vlorës dhe të Himarës, ndërkohë që ata që kanë përjetuar me keq kanë qenë shokët dhe shoqet e këtij grupi studentësh, të cilët menjëherë, do të thonë, janë grumbulluar përpara korpusit qendror të Universitetit Aleksandër Xhuvani dhe kanë shprehur me dhimbje natyrisht këtë ngjarje, duke ndezur dhe qërim para Universitetit, kanë qenë mjaft të tronditur, ndërkohë ka pasur edhe një reagim të gjithë institucioneve të tjera këtu në Elbasan, janë treguar të gatshëm të gjithë të dhurojnë gjak, veç studentëve, të cilët kanë qenë të parë, të cilët imazhet që po shohim pas shpinës time janë studentët, por kanë qenë edhe komuniteti musliman, po kështu edhe institucionet tjera të këtij qyteti. Rektori është nisur në drejt Vlorës? Po, desha ta analizoj këtë fakt, menjëherë pas ngjarjes, rektori i Universitetit Aleksandër Xhuvani, profesor doktor Liman Baroshi është nisur menjëherë në drejtim të vendngjarjes, po kështu është nisur edhe dekani i këtij fakulteti, pra i fakultetit të shkencave humane. A ka listat sakta rektorati dhe dekanati për studentët që janë nisur në udhtim? Po, lista e studentëve është e tillë, pra bëhet fjalë për një kurs i përbërë nga 136 studentë, mjaft disa prej të cilëve kanë qenë dhe përsëritës realisht, por që gjithsesi e kanë pasur në programin mësimor për pjesë të kësaj ekspedite, pra sepse sa ka qenë numri atyre që kanë hipur në autobus? Nga këto 136 janë nisur vetëm, mendohet janë nisur 76 ose 80 prej tyre, pra një pjesë nuk janë nisur për arsye nga më të ndryshmet. Por ajo që evidentohet ose ajo që sqarohet pak për momentin është fakti se në programin për të kryer këtë ekspedit këtë javë ka pasur grupi A dhe grupi B, dhe fillimisht edhe në listat që ne kemi transmetuar dhe komunikuar, janë komunikuar këto lista, të cilat megjithatë nuk mund të themi që kanë qenë plotësisht të sakta, pasi mendohet që pjesë e kësaj ekspedite kanë qenë edhe grupet e tjera, pra, pasi mendohet se drejt Sarandës janë nisur edhe një grup tjetër studentësh, pra, për të kaluar disa ditë bashkë me shokët dhe shoqjet e tyre. Faleminderit zoti Sellim. Faleminderit. Pra, jemi sërish në studio, ju lutem regjia të vendos në krahun tjetër, pamjet janë nga Universiteti Elbasanit, jo këto jo. Pamjet ishin parë studentët që janë mbledhur për të ndezur qiri për nderim të shokëve të tyre që kanë humbur po këto pamje, që kanë humbur jetën, ndërkohë në ekran, në krahun e djathtë të ekranit, jeni duke parë listën e drejtorisë policisë, kushdo që do të informohet për atë që ka ndodhur. Ka në një lajm tjetër? Unë po shfrytëzoj rastin duke parë dhe pamjet në Universitetin e Elbasanit të thjesht të falenderoj gatishmërinë e qytetarëve shqiptarë në këto raste tregojnë jashtëzakonisht vlerat e tyre për sa i përket dhurimit të gjakut, edhe për pos fakti që nuk kemi pasur nevojë për unita e gjakut, pasi kemi konsideruar të mjaftueshme të gjitha rezervat tona. Reagimi i qytetarëve ka qenë jashtëzakonshëm. Kemi pasur një dyndje të qytetarëve të Tiranës në bankën e gjakut, afër spitalit ushtarak, rreth 70 dhurime. Aq sa na detyrojnë ne të ngadalsojmë dhe të frenojmë pak marrjen e këtyre dhurimeve, pasi po mundoheshim ta transferonin pak në ditët në vazhdim për të siguruar një vazhdimsi të këtij dhurimi. Ka pasur dhurime në Vlorë rreth 30, në Elbasan rreth 20, kështu që ka pas një reagim të jashtëzakonshëm dhe unë gjej rastin të falenderoj. Pasi pavarësisht faktit që nuk kemi përdorur qesët e gjakut, unitet e gjakut, ne mund të paraqitet nevoja qoftë edhe për komponentet e tij, siç janë plazma e tjerë në ditët në vazhdim. Në ditët në vazhdim. Më njoftojnë që kamera e televizionit Klan ka mbërritur në vendin e ngjarjes është gazetari Gerti Xhaja. Gerti do mpresësh 2 minuta spotet publicitare, do lidhemi bashkë gjithë pjesën e tretë. Spotet publicitare Gerti do mpresësh 2 minuta vetëm.
Jemi kthyer në transmetim të drejt për drejt, se isha duke komunikuar me gazetarin Gerti Xhaja, ndodhet në vendin e ngjarjes në transmetim live sapo kam mbritur SNG-e televizionit Klan. Gerti, mirëmbrëma. Po, mirëmbrëma dhe përshëndetje. Nuk e di si më dëgjon, se më thatë që nuk ka valë në atë zonë. Është, më themi, pika e vetme ku ne mund të kemi, më themi, nëse mund ta themi thonjë se luksin e valëve telefonike. Vendi i ngjarjes është pas meje rreth 70-80 metra. Është pikërisht vendi ku ka rënë pra ai autobuz dhe ku neve kemi vendosur një tjetër kamerë cila mund ta sjellë dhe planet e vetë vendit ku ka përfunduar pra ky autobus që i mori jetën deri tashmë 12 persona. Po 13 Gerti. Numri është tuar 13, më fal. 13 persona. Një pyetje kisha, sa kohë ju desh për të arritur deri aty dhe si është qarkullimi gjatë rrugës? Është i pastër? Qarkullimi është më themi i pastër nga automjetet, është një nga akset që nuk para rrihet shumë, të paktën në këtë periudhë të vitit. Problem mund të themi që ishte vetëm hyrja dhe dalja në Vlorë, kurse pjesa tjetër ka qenë normalisht, nuk ka pasur as fluks apo qofte edhe numër, më themi, të konsiderueshëm automjetesh. A keni takuar në një prej personave që kanë qenë aty pranë në momentet e para? Pra që kanë mbritur me njerë pas aksidenti? Deri para, më themi, deri para një ore, këta persona kanë qenë këtu, tashmë ndë orët e vona. Si pozicion është rreth 5 km larg Himarës, më themi që të kishim në banorët e asaj zone që mund të qëndronin këtu, është një orë jo fort e favorshme për këtë, qoftë edhe 7 kilometra që mund të jetë më sipër pjesa e Vunojit ku ndodhet pjesa tjetër e banorëve. Pra midis Vunojit dhe Himarës. Po? Po, kam 5 kilometra mund të themi përballë Himarën dhe 7 kilometra pas meje është Vunoj. Të vetmi persona që ndodhen këtu janë vetëm efektivat e policisë, cilët qëndrojnë më tepër për të fiksuar dhe për të ruajtur këtë vendngjarje. Gerti, çfarë ishin dëshmitë që ju dhanë njerëzit që kanë shkuar të parët aty? Çfarë thoshin? Atëherë, kanë qenë automjetet tjera të cilat kalonin në këtë zonë që kanë konstatuar këtë aksident, të paktën që kanë njoftuar banorët, nuk flasim për personat që kanë njoftuar policinë. Dhe pikërisht në këtë momente kanë mbritur banorët, është një zonë që më themi ka hasur aksidente edhe më herët, nuk e di nëse rikthej në vëmendje, ka qenë një ngjarje e një aksidentimi që më pas u përfol shumë të një banori të Himarës nga disa të rinj të Vlorës, ka qenë pikërisht ky vend ku ne kemi bërë të tjera kronika. Mirë po, ajo që të bën të dyshosh është që krejta e pjesa që është sipër ku duken ndoshta edhe ato dritat mbi meje dhe që është vendi ku ka dalë autobusi, të paktën nga ana e sinjalistikës është në rregull, ka tregon qoftë kthesat apo ka edhe një vend tjetër i cili është një vend pushimi që është pikërisht shumë pranë vendit ku ka dalë nga rruga ky autobus. Kjo është kamera juaj që ka zbritur poshtë këtë momente? Po, është kamera tjetër e cila është e fiksuar në pjesën e autobusit. Është e fiksuar në pjesën e autobusit. Gerti, nga dëshmitë aty, autobusit tjetër që po vinte mbrapa, ku gjendet? Dhe studentët që ishin të? Nga informacionet që ka mund të paktën... Me gjithë shefin e departamentit që si shu tha. Po? Po, nga banorët më shfolur që kanë ndjekur pra vendi ku kanë vajtur dhe vetë të plagosurit, që të paktën nuk e kam të konfirmuar, por që nga ajo që kam konstatuar pra këtu, bëhet fjalë për në Vlorë. Bëhet fjalë për në Vlorë. Cila është sipas banorëve? Të paktën në atë pjesë të sigurisht, po nëse ka lëvizur më pas për këtë nuk e kam këtë informacion, pasi normalisht do ishte një informacion që duhet ta kisha marrë në Vlorë. Janë trupa, është aty prokuroria, policia dhe institucionet e tjera që merren me hetimin e ngjarjes? Pas veprimeve për nxjerrjen qoftë të mbijeturëve, qoftë të trupave të pajetë, janë larguar edhe ata ekspertë që kanë qenë për të fiksuar element të cilët përbënin provat për hetimin e kësaj ngjarje. Zona është e mbyllur në këto momente, në lënë vetëm një grup efektivash policie dhe ekspertët pritet të kthehen në orët e paraditës.
Gerti dhe një pyetje kam, nga biseda me banorët aty, shpesher banorët e njohin zonën më mirë se sa shoferët apo ata që kalojnë rrethsisht. A ishte një zonë problematike, cili është problemi zonës, thoni asaj rruge? Atëherë, kjo të paktën në ardhje, nga drejtimi që ka qenë pra autobuzi i cili ka përfunduar në këtë humnerë, është një dishez që mund themi është goxha, ka goxha lartësi, por ka dhe kthesa të tjera të cilat detyrojnë dhe automjetët që të ulin shpejtësinë për të në momentin që mbrin në këtë pjesë të dishezës. Unë kam parë dhe normalisht ne do të sjellim dhe planet të vendit të frenimit të autobuzit, duke qenë që aty lart ku ndodhen ato dritat pas meje, autobuzi ka frenuar rreth 200 metra. Dhe ka qenë me i dalje krejt gradualisht në krah të kundërt të tij, pra në krahun e majt për të përfunduar këtu në humnerë. 200 metra frena. S'ka do të thotë që nuk ka pasur probleme nga automjetet të tjera të cilat mund të kenë hyrë dhe të kenë penguar pra drejtimin e lëvizjes së këtij autobuzi. Po. Ndërkohë që nuk ka pasur as probleme nga tërheqja vëmendjes qoftë të drejtuesit të automjeteve, por qoftë edhe për sinjalistikën që apo të kishte ndonjë problem rruga në një rrëshqitje që të cilat mund ta detyronin të nxjerrin e autobuzit nga rruga. Të paktën deri në këto momente, nga ajo që unë kam pyetur dhe pra grupit hetimor, por edhe nga banorë, edhe nga efektivët policisë, të cilët janë efektivët policisë rrugore që ndodhen më sipër, të cilët kanë rastisur dhe në ngjarje të tjera të tilla, të paktën dyshimet e para janë për në një problem shëndetësor të drejtuesit të automjetit apo problem teknik të vetë mjetit. Po. Ka diçka, po tjetë gjurmët e frenimit 200 metra, i bie që ai ka qenë duke ecë me 1000 km/h. Prandaj ta korrigjoj, sepse është fizike thjesht, lutem. S'ka 200 metra gjurmë frenimi. Ajo është fizike thjesht, ajo është dishez dhe ai ka ikur zvarr autobusit, është lutem, nëse ka ikur zvarr, probabiliteti me ndalu ka qenë shumë i madh. Nuk ka pasur që të ketë devijim apo të ketë një frenim të fortë që të duket. Ka qenë frenimi një trajshëm, nuk e di domethënë se si shpjegohet teknikisht kjo, por që është gjurmë, normalisht gjurmët e tjera janë. Nëse është gjurmë frenimi është diçka tjetër. Kur parë tani natën, do thotë që ditën janë akoma më të dukshme. Jo, të lutem, Gerti, po të thuhet 200 metra gjurmë frenimi dhe me kamerën, domethënë frenimi del që në vendin ku duket kthesa dhe ka lëvizur, autobusi ka dalë, mund themi, në vit të drejtë rreth nuk e di 100 metra që nga ajo kthesë. Po. Autobusi ka rënë në krahun e kundërt, jo në krahun e tij. Në krahun e kundërt i bie. Autobusi ka dalë në krahun e kundërt, pra autobusi ka qenë në krahun e shkëmbit dhe ka dalë në krahun e majt ku është dhe humnera. Ka ditur 2 herë në krahun e djathtë. Dhe ka qenë një lëvizje, një trajshme, nuk e ka drejt. Nuk ka pasur ndonjë devijim. Domethënë është një lëvizje që ai ka dalë sikur ka dalë gradualisht komplet në krahun e kundërt dhe ka rënë në humner. Po, u tha që është përplasur 2 herë me murin ansor dhe pastaj ka dalë. Gerti, ke ndonjë gjë tjetër nga vendja? Janë shenjat e murit ansor, është një mur ansor që mund themi është 40 cm beton dhe ka dhe një pjesë llamarine e cila është mbi të për të mbajtur, por që autobusi ka qenë normalisht mjaft i rënd dhe ndoshta edhe vetë pjerësia aty ka dhënë forcë të madhe dhe nuk e ka mundur ta mbajë në mund themi në këtë pjesë të rrugës. Dhe pastaj ka rënë duke u botuar disa herë dhe siç duket ndoshta edhe te pamjet e kamerës tjetër, lartësia ka bërë, mund themi, e ka shformuar krejt autobus. Gerti, faleminderit. Ka një pyetje? Po, faleminderit juve. Faleminderit. Zotinas, si janë nxjerrë, si janë transportuar trupat nga 50 metra deri lart? Atëre, si që thamë të plagosurit... Ndërkohë kamera le të qëndrojë fiksuar të vendi aksidentit. Të plagosurit janë transportuar dhe nga qytetarët, por dhe forcat e policisë që kanë vajtë me njëherë, duke përdorur gjitha helikopteret të Ministrisë së Brendshme, të Ministrisë së Mbrojtjes, Ministrisë së Shëndetësisë, kanë vajtë forcat Renea, forcat e ndryrë shpejt të Ministrisë së Mbrojtjes, reparti udhëtuarake të Bonavisë dhe të Palermos, kanë vajtur forcat e Komisariatit dhe Drejtorisë Policisë Vlorës, forcat e Gjinësisë Policisë Rrugore të Vlorës, dhe gjitha këto forca kanë bërë të mundur që të bëhet transportimi gjithë të plagosurve dhe të atyre që kanë humbur jetën për në spitalin e Himarës paraprakisht. Do të theksoj faktin që transportimi i të gjithë të plagosurve nga Himara në drejtim të spitalit Usharak, ata që kanë pat nevojë për ndërhyrje dhe për kujdese të kualifikuar, është bërë me mjetet e helikopteret e Ministrisë së Shëndetësisë, Ministrisë së Rendit dhe Ministrisë së Mbrojtjes.
që të gjithë të plagosurit. Dhe diçka në lidhje me atë që tha gazetari, Gerti, është e vërtet që ka element të shumt, ndër dhe grupi hetimor i posaçëm është tepër kompleks në hetimin e rastit konkret të ngjarjes. Të gjitha rastet që përmendën ato informacione paraprake që kemi. Do të kemi parasysh të gjitha informacionet, të gjitha provat, të gjitha faktet që janë te vendi i ngjarjes janë provë, janë dhe pronë e grupit hetimor. Është ai që do të nxjerrë përfundimisht shkaqet e këtij aksidenti. Në përbërje unë do të theksoj edhe një herë, janë dhe mjekët, ekspertë mjeko-ligjor, të mjekësisë ligjore, të Institutit mjekësisë ligjore, të cilët mund të përcaktojnë dhe shkaqet të shëndetësore që mund të ketë drejtuesi i automjetit. Zoti Ahmetaj, më fal vetëm një sekondë se mora një informacion, kam dhe diçka për zotin Spahia. Një numër telefoni më thotë që frenimi është 39.5 metra. Jo, unë informacionin tim e kam rreth 15 metra. 15 metra. Pra dhe më thënë, po të shikonim janë... Nga të shpitalet dhe ngjarje thotë mësohet se shoferi kishte marrë kthesën me shpejtësi. Dinamikën ju lutem, mos hymë në planin teknik, sepse është grupi hetimor, ka kretë kompetencën ligjore dhe ne nuk mund të veprojmë, ose të mendojmë në mënyrë hipotetike këtu, por, pra, unë kundërshtova vetëm diçka që, kur gazetari thot 200 metra frenim, me i përllogaritit e thjesht, i bjen që ai të jetë me 1000 km/h, afërsisht. Prandaj, këtë desha që të mos të... Ndërkohë që drejtori Spitalit Amerikan thotë që një vajzë është duke futur në operacion Spitalin Amerikan, transferuar nga spitali... Deri në momentin që unë kam hyrë në këtë studio, nuk kemi pas absolutisht asnjë pacient në Spitalin Amerikan. Nuk e shoh arsyeën e një transferimi të tillë, pasi ne kemi pas të 3 sallat e Spitalit Ushtarak në funksion të plot, kemi ngadishmëri absolute urgjencën e spitalit Nën Tereza, me 45 personel, 45 veta personel mjekësor infermieristik. Kemi reanimacionet si të spitalit Ushtarak, ashtu edhe të QSUT-s, reanimacionin e ri, 5 vende nga reanimacioni vjetër, dhe në reanimacionin e neurologjisë kemi absolutisht nga dishmëri, me vende të përgatitura dhe bosh. Kështu që nuk e di, tani të më duken pak ashtu, por ne kemi absolutisht në kontrol situatën, përsa i përket trajtimit. Ndërkohë që Flori Mumajesi, kompozitori, më thot me mesazh që sa po erdha duroj gjak, thot sepse e kam 0 negativ. Gjak nga ai që kërkoi dhe këtu tek dera jashtë spitalit nuk më lanë të futesha. Më thanë, unë byll nuk ka nevojë për gjak. Sigurisht, unë sapo doja të baja një njoftim të tillë, ne kemi bërë gjatë ditës, edhe pse s'kemi pas nevojë për gjak, kemi bërë kërkesa ose kemi pranu dhuruesit me gjak 0, me rrezus 0 negativ ose A negativ, për ta pasur gjithsesi, dhe unë u njoftova nga drejtoresha qendrës gjakut që të frenojmë, të bëjmë thirrje madje në media që të frenojmë dhurimin e gjakut dhe të bëjmë një njoftim që nëse do kemi nevojë ditët në vazhdim, ne do t'i njoftojmë qytetarët përmes mediave. Kjo është qëndrimi ynë zyrtar i referuar drejtoreshës qendrës gjakut. Po nuk keni nevojë. Të frenojmë për momentin sepse bëhet e paballueshme nga ne, e panevojshme. Do të njoftohen qytetarët po të ketë nevojë në ditët në vazhdim. Ndërkohë njoftojnë që identifikimi i plot i viktimave nuk është bërë ende, ka përmbrit, sa po kanë mbritur, është lajmi minutave të fundit, të gjitha viktimat që ndodheshin në Himarë në morgun e qytetit Vlorës, 2 viktima ndodhen në spitalin Ushtarak të Tiranës, identifikimi tyre ende është pak i vështirë, po bëhet në moment lista e plot, do t'jetë sa po t'jetë bërë identifikimi i tyre, sepse me se duket nuk mund t'je këshit diçka. Unë kësha vetëm një pyetje për zotin Nase, duke parë shenjat e frenimit, besoj se kjo paka shumë e përjashton, tani nuk kemi ekspert, unë s'jap ekspert, po besoj e përjashton këtë pjesën që drejtuesi mjetit mund të ketë pas një atak kardiak ose një problem shëndetësor, sepse po të kishte pasur një atak kardiak, besoj se do frenonte aq gjatë. Por duke nuk është frenuar gjatë, sepse distanca nga kthesa deri te pika e daljes nga rruga është rreth 20 metra. Në pamje duket gjatë, por ajo është për të përcaktuar, por unë do të thoja, në këtë gjendje që është autobuzi, pra që ka rënë grembin rreth 70 metra dhe duket që është bërë një grumull dhe kurishesh, a mundet grupi hetimor që të përcaktoj në të vërtetë në ka patur shkaqe teknike, ka patur probleme teknike apo jo? Patjetër, grupi hetimor ka të gjithë kapacitetet, edhe policia rrugore ka të gjithë kapacitetet njerëzore që t'japi një konkluzion shkencor
për problematikën që ka ndodhur nga ana teknike, sistem drejtimi, sistem frenimi. Mundet edhe në atë gjendje që është që duket që është shkatruar. Patjetër janë inxhinierë që e caktojnë më njëherë, por unë nga ngjurmët që pash vura re që mund të ketë një problem, sepse reagimi nuk është një lloj të disbalancim, ka shumë problematik. Me aq sepse edhe unë vetë që si oficeri policisë rrugore thotë që mund të çojë shenjat e frenimit. Jo, më dëgjoj, një sekondë, do kemi parasysh grupi jot i mohot i nxjerrin mbi bazën e provave dhe fakteve që janë reale në vendin e ngjarjes. Jo mbi bazën e imagjinatave që mund të krijohen. Si mund të shikosh sistemin e hetimit aty nëse ka patur defekt, duket shumë e vështirë. Ato prova që do të fiksohen në vendin e ngjarjes edhe jo më kot kyrja e vendit të ngjarjes bëhet në kushtet e dritës natyrale, është ndërprerë kyrja e vendit të ngjarjes dhe ruhet vendi i ngjarjes, nëse do të vazhdohet përsëri të kyrjet vendi i ngjarjes dhe ato prova dhe fakte që do hedhin dritë rreth faktit, ato do të jenë prova që Jo, vendi i ngjarjes. Shiko, për shembull, kush është fakt? Fakt është frenimi, atë pjesë rrethot, ose varet, ose mund ta kenë bak qyrjen paraprake aty ku prova i kanë ngritur provat, kurse vendi i ngjarjes ruhet sepse mund të ketë prova dhe prokurori mund të vendosi që aty të ruhet edhe 1 muaj derisa të mbarojë gjithë procedura. Po unë do të përcaktoj këtë. Për post prononcimeve, domethënë çapam dhe ne të informonim publikun se çfarë mund të ketë ndodhur, duhet të kemi parasysh edhe diçka. Për shembull, unë personalisht jam oficer policie. Pra, generalisht ne kemi mbaruar. Unë nuk jam inxhinier që të përcaktoj me hollësi dhe nuk është kompetenca ime, nuk kam kompetencën teknike. Pavarësisht se unë jam oficer i policisë rrugore. Pra, që brenda kërkoj zbatimin e kodit rrugor. Janë inxhinierët që drejtoria policisë rrugore i ka të gjitha kapacitetet, edhe nëse për diçka specifike thret ekspertët dhe ata do të jenë që do të japin fjalën e fundit për të vërtetuar se në vërtet çfarë ka ndodhur. Po ne jemi kaq shumë me çfarë ka ndodhur, ndërkohë që ka një grup specialistësh që do ta vërtetojnë këtë, do ketë dëshmi nesër nga të mbijetuarit që do ta ketë, ndërkohë që një pyetje kisha unë për ekspertët. A do merret kush të vërtetoj si jepen këto licencat e këtyre autobuzëve, si është kjo agjencia, çfarë gjendje janë këta autobuzët e tjerë të kësaj agjencie, por edhe të tjerave, e tjerë, e para dhe e dyta për zotin Spahia, a merret njëri me këta familjarët, me të mbijetuarit në aspektin psikologjik, se unë kam pasur mundësinë të komunikoj me një nga të mbijetuarat, vetëm për pak sekonda, dhe ishte në mënyrë të traumatizuar, nuk arrinte dot të fliste. Normalisht, dhe sikur se tha dhe Julka Kamenica, gjendja është kaq dramatike sa mund të kemi edhe akte tjera që do të na vi keq më vonë pastaj. Atëherë pyetjes parë, zoti Blendi. Po. Dolëm planin teknik. Unë mund t'ju jap këtu grafiqe dhe mund t'ju jap grila të pafundme ku janë proceduar mjetet e transportit publik. Ne tashmë po hym në një sezon turistik, ku pritet një bum turistik, për këtë arsye e gjithë drejtoria policisë rrugore, me orientim edhe nga drejtoria e përgjithshme, është fokusuar tek kontrolli mjeteve të transportit publik, sepse do ketë lëvizje masive, kemi akset kryesore nga ku do zhvendosen turistat. Në këtë moment, ju mund ta vini re që edhe drejtoria se ndodhen disa precedent të vegjël që ishte në Sarand, pra ka bërë prononcime të vazhdueshme dhe drejtoria e policisë së Vlorës ka qenë e gatshme që për çdo eventualitet. Por tragjedia është tragjedi. Pra, unë mund t'ju them që ka me qindra mjetet të transportit publik të kaluara në filtr. Të gjitha janë dokumentuar, të gjitha janë procedurë dhe të gjithë mjetet që kanë qenë me shkelje janë kaluar në komisionin e vlerësimit administrativ. Për këtë ju siguroj. Unë mund t'ju jap edhe shifra. Shiko, Bledi, që t'jemi qartë atëherë të kuptojmë si funksionon. Ne kemi një sistem, sidomos për këto raste emergjencët, të ngritur dhe të konsoliduar. Ne kemi, jo më ka çdo spital ka punojësit social dhe psikologët e vetë, të cilët e din absolutisht si duhet punën e tyre, në rastet të tilla ato janë gjithmonë prezent, konsultojnë, ndjekin, asistojnë familjarët dhe personat cilët mund të në një farë mënyrë psikologjikisht të traumatizuar. Edhe në rastin konkret nuk banë përjashtim, absolutisht, ka persona, mund tjetë vështirësia në rastin konkret në spitalin, kryesisht në spitalin ushtarak, mund tjetë të identifikojnë familjarët, pasi nuk është kollaj. Por t'jeni të bindur që në fare pak kohë do t'jeni në gjendje të identifikojnë punojësit tonë social dhe psikologët të cilët janë absolutisht në kryet detyrës. Kjo është e sigurt. Policia ka kontrolluar autobuzin dhe shoferin fjerm, thonë nga Gazeta Panorama. Shiko, problemi është ky që
ai policia mund të ketë bërë punën e vetë, mund ta ketë kontrolluar etj, por prapse prapë, domethënë, edhe grupi jetimi do t'i bëjë ato, do bëj konkluzionet e veta etj, por ne si gazetar mund të hedhim dyshime mbi kualitimi e që pjesën teknike që nuk është pjesë e policisë, ajo kanë hallka të tjera që i kontrollojnë ato. Pjesa e dyshimit dhe mënyra si diskutohet, unë jam plotësisht dakord që ndodhi një ngjarje shumë e rëndë, një ngjarje tepër tragjike. Mund të gjej letrat në rregull. E ka parë ngjarjen, tani po shkruan një mesazh, një person që ka qenë me makinë pas autobuzit dhe e ka parë ngjarjen, thotë që ka qenë me shumë shpejtësi. Po, ma quan dhe mua të mesazh, po duhet verifiku burimi. Duhet me marrë numrin. Marrë kthesën me shpejtësi, thot. Po. Pra, sigurisht që ndodhi një ngjarje shumë e rëndë, një ngjarje tragjike që pati pasoja shumë të rënda, i thonë 13 jetë të humbura përveç të gjymtuarve që janë. Përveç dëmeve të tjera që janë të rësi, po jeta njerëzore njëre e pa kthyeshme. Dhe në këtë kuadër krahas veprime që do bëhen procedurale që janë të domosdoshme, që kryesohen, do ketë qëndrime të tjera administrative dhe detyrat të funksioneve që kryen. Ajo që tha dhe zoti Krenar, paka shumë brava, jo vetëm në kuadrin e detyrave që janë dhënë, po do rishikohen të gjitha çështjet, të gjitha format e organizimit dhe format e kontrollit që do ushtrohen. Ka shi këtyre. Dhe gjithçka do të shkohet deri në fund. Pra, dhe në rastin konkret, te shoqëria e autobuzave që është, do të ushtrohen kontrollet sipas detyrave përkatëse, një jetim të plot dhe për të gjetur sepse nuk është i vetmi rast. E rëndësishme është ajo që ne të bëjmë të mundur të parandalojmë ngjarje të tjera të rënda të kësaj natyre. Nesër besoj do merremi sërish. Mund të them edhe diçka tjetër. Këtu u tha nga gazetarët që dyshohet për një atak kardiak. Jo, nuk u tha. Ta saktësojmë. Kam qenë në lidhje të drejt për drejt me zotin Burgaj, i cili tha, është një hipotezë që mund të ketë patur një atak kardiak, por është vetëm hipotezë, pa dyshim që ka dhe pista të tjera. Ishin vetëm pak minuta pas ngjarjes. Zoti Burgaj ishte rrugës duke shkuar. Nëse se ka ndodhur atak, probabiliteti mbetje pa qartë. Kur ka situatë ataku, probabiliteti motorik, pra lëvizjet motorike të personit, mund të sjellin pra reagimi me njëhershëm krejt organizmi, frenimi me njëhershëm, pra dhe krijohet një disproporcion ndërmjet rrjedhshmërisë dhe fluiditetit të lëvizjeve. Dhe në shpesh në raste të tilla sjell situata frenimit fort, sepse është mënyra se si të kurret ose reagon organizmi. Meqense shoferi ka bërtitur, se dim për çfarë ka bërtitur, nga bërtja e zemrës, është nga frenat që punonin, dhe nesër dhe në ditën vijim besoj do përgjendrohemi nesër sipas i vendimit të Këshillit të Ministrave shpallur zi zyrtare, besoj që rreth 2-3 orë më pas, pra rreth orës 3 mëngjesit, policia rreth gjithmonë, të paktën nga informacioni që kemi deri tani, mund të bëjë këqyrjen e plot identifikimin e plot të viktimave, do të publikoj listën e tyre. Nesër gjithsesi do të kemi më shumë informacione, duke shprehur keqardhjen. Po, ju lutem, është shumë e rëndësishme, tani fillon një fluks i jashtëzakonshëm i qytetarëve nëpër zona turistike. Ju lutem shumë, është shumë e rëndësishme që ne t'i bëjmë me di ata që të bëhen të ndërgjegjshëm, t'ju flasin shoferëve nëse shohin ndonjë reagim i cili mund të jetë burim aksidenti, mos hezitojnë qytetarët të marrin edhe të 126, të lajmërojnë policinë, kur e kanë të pamujtur t'i flasin shoferit, menjëherë të lajmërojnë policinë, të japin targën, itinerarin, dhe policia rrugore është në shërbim të tyre të reagojë menjëherë që t'ju ruajmë jetën e tyre. Qytetarët duhet të jenë bashkëpunues me ne. Padyshim. Ndërkohë shpresoj që të gjitha ato studente që janë në gjendje të rëndë të dalin sa më shpejt nga kjo gjendje, të shërohen sa më shpejt, duke shprehur dhe një keqardhje të thellë për jetën e 13 vetave, për 11 studentët dhe shoferin e autobuzit dhe të fejuarin me sa duket njerëz prej vajzave që kanë humbur jetën. Ju uroj natën e mirë dhe miropafshim, padyshim që do të mbetemi në kontakt me televizionet e tjera informative për këtë çështje.